Mirëmbrëma. Nëse nuk je në tryezë, atëherë je në menu. Është një shprehje e famshme, e cila mendohet se është artikuluar për herë të parë në vitet 2000 në shtëpinë e bardhë. Duke nënkuptuar se në rast se nuk e mundësinë të jesh pjesë e tryezave ku merren vendime të mëdha, ka shumë mundësi të hanë për së gjalli. Jam e bindur se cili prej jush që na ndjek tani, edhe unë në përvojën time, kemi qenë vakt të paktën një herë në jetë për të privilegjuarit e tryezës që kanë marrë vendime në emër të individëve, në emër të komuniteteve apo të popullit. Dhe në fakt, kur ndodh të jesh menu si një komunitet apo popullit tërë, kjo është tragjike, sepse nuk do të mbetet askush për të mundësuar ndaljen e shfrytëzimit të tavolinës dhe për shfrytëzimin e popullit si një menu për të ngrënë. Bëhet fjalë për një nga anketat më të rëndësishme, e cila është prezantuar nga Komisioni Evropian e Cilësisë së Jetës, e cila në shtator vitit kaluar tregonte se shqiptarët janë popullsia që bën më pak protesta në të gjithë familjen e përbashkët europiane krahasuar me vendet anëtare të Bashkimit Evropian, në fakt dhe me gjithë vendet e tjera të Europës, të cilat nuk janë edhe pjesë e kësaj familje. 2% e shqiptarëve përgjatë vitit kaluar kanë marrë pjesë në protesta, duke u përgjigjur kësaj kësaj ankete, por në të njëjtën kohë kjo shifër nga ana tjetër shoqëroj me disa statistika të tjera. Për shembull që 360.000 shqiptarë për 2 vite kishin aplikuar për llotarinë amerikane, që më shumë se 60% e shqiptarëve duan të ikin në emigracion, që ka një mbyllje të shkollave në pjesë të ndryshme të vendit për shkak se nxënësit janë larguar bashkë me familjet e tyre, ka një rënje të shtesës biologjike të popullsisë, rritet numri i atyre që aplikojnë për kurse të ndryshme për të mësuar gjermanishten, dhe në fund të ditës mund të arrish në një konkluzion që forma që kanë zgjedhur shqiptarët për protestuar nga një qëndrim dhe rezistencë që duhet llogaritej në një vlerë më të madhe se 2%, është reflektuar në blerjen e një bilete avioni për t'u larguar. Megjithatë, sado aludime që mund të bëhen në këtë histori, ka dhe nga ata shqiptarë që kanë protestuar bashkëboll edhe vitin e fundit. Mjafton të kujtoj protestat që janë bërë kundër ndërtimit të inceneratorëve në Fier, apo protestën kundër marrëveshjes së detit me Greqinë, protestën e jashtëzakonshme të studentëve, protestën për të ndaluar shëmbjen e teatrit kombëtar, protestën për të ndaluar vendosjen e tarifës për rrugën e Kombit, protestën e banorëve të Astirit e të tjerë e të tjerë. Disa ja dolën, të tjera jo, të tjera janë ende në rrugë, por pak rëndësi ka një gjë e tillë, një formë e shprehjes së rezistencës, protestës për të fituar të drejtat e tua pas ka ekzistuar. Çështja qëndron pastaj në anën tjetër. Nëse ne bijem apo nuk bijem dakord me kauzat e protestave të ndryshme, sa të aftë jemi ta lëmë çoroditjen militanteske për të mos u shndruar si komunitet apo si popull në menun e tryezës së të babëziturve, të cilët në 28 vitet e fundit kanë qenë boll në këtë vend. Mirë se erdhët në Tempora. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët nderuar teleshikues në këtë transmetim të drejtë për drejtë nga Ora News. Mund të na ndiqni edhe nëpërmjet YouTube-it live, jemi në faqen e Facebook-ut. I them mirëmbrëma dhe publikut që përzgjedh të jetë në studio me ne për të ndjekur nga afër orët e gjata të transmetimit të programit, i cili bën një prerje tërthore kohëve që jetojnë. Sonte do të ketë shumë të ftuar, panelet do të ndrohen disa herë. Momenti historik që po kalon Shqipëria është i tillë, që kërkon një reflektim, një analizë. Kamerën e kemi nxjerr mjaftueshëm jashtë studios për të shkuar eksaktësisht ku gjërat ndodhin, por edhe për të shfrytzuar një arsye tjetër. Sot është data 19 shkurt, nesër është 20 shkurt dhe në historinë e shqiptarëve është një datë e rëndësishme. Në 20 shkurt të vitit 1991, mijëra shqiptarë mobilizuar, të organizuar e të patë organizuar, arritën të shënjojnë një moment simbolik të ndarjes epokave historike për Shqipërinë, shembjen e shtatores së diktatorit Enver Hoxha. Dhe nuk ka sesi në momentet të tilla, jo vetëm të analizosh atë që është duke ndodhur, por si erdhëm dhe deri këtu. E këto ta bëjmë me të ftuarit e shumt. Në këtë studio pas tyre do të vinë emra të njohur të analizës, të filozofisë, gazetar, por nuk do të mungoj edhe në pjesën e fundit Tempora Show, gjithçka për të kaluar këtë të martë në shoqërinë tonë. Dalemi më një herë në këtë moment historik që po kalon Shqipëria në datën 16 shkurt. Opozita u mblodh në një protest pasi më herët kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha zhvilloi një tur në pothuajse të gjithë rrethet e vendit duke kërkuar të vendosë qytetarët shqiptar përballë kërkesës dhe thirrjes opozitës për të përballur me qeverinë. Është treguar e kujdesshme opozita mos ta cilësoj si një protestë kur do të përballen militantët e dy forcave politike, por ku do të përballet
populli, ati që sipas opozitës shqiptare i ka ardhur në majtë hundës, me një filozofi qeverisje. Dhe protesta ndodhi, pati radikalizim, pati edhe dhunë, u dënua nga një pjesë e përfaqësuesve të ndërkombëtarëve në Shqipëri, ashtu sikurse u mbështet nga shqiptarë të tjerë, por menjëherë pasaj, pas radikalizimit, përfundimi disi të çuditshëm, vendosjes për ta shtyrë të njëjtën protestën, vjen vendimi, i cili vetëm pak minuta më parë ne kemi ndjekur edhe nëpërmjet Ora News një lidhje të drejtë për drejtë nga selia e Partisë Demokratike, ku kryetari i saj, zoti Lulzim Basha, ka njoftuar se ka marrë okejin, dakordsinë e kryesisë së kësaj force politike, pritet edhe të Këshillit Kombëtar, për të djegur mandatet. Kërkesë e cila është pasuar edhe nga aprovimi prej Lëvizjes Socialiste për Integrim, deri më sot vetëm një antar i kësaj force politike, zoti Lefter Koka, ka deklaruar se nuk ka ndërmend që ta djeg mandatin e tij. Zhvillimet janë tejet interesante, menjëherë pas këtyre deklaratave ka reaguar dhe kryeministri i vendit zoti Edi Rama, i cili në një intervistë dhe prononcim për Corriere della Sera do deklaronte dhe e citoj: "E vetmja gjë që ka bërë protesta e opozitës është që i dha Shqipërisë një imazh negativ me një dhunë absurde, por me rezultat shgënjyes. Pasoja vetme konkrete është shkatrimi i një veprarti, një kërpudhe që ishte instaluar në oborin e selisë së qeverisë, bëhet fjalë për kërpudhën gjigande me 3 pjesë dëruar nga Karsten Höller." Pikpyetjet mbi momentin politik janë të shumta. Çfarë mendon për to drejtuesi, gazetari i njohur, por drejtuesi në thelb i programit më dihet gjatë dhe më të madh politik në vend Opinion, zoti Blendi Fevziu, e kam të ftuar në Tempora. Do të presulur. Blend. Mirë se erdhe. Vion të luaj ligamenti famshëm i këmbës time dhe herë detyron të çohem dhe herë të jem ulur, por kësaj radhe, si duket në këtë moment historik, edhe këmbët nuk na mbajnë më. Zoti Fevziu, faleminderit që jeni në Tempora për herë të parë në programin ton. Po e nis nga zhvillimet e orës fundit, dëgjova edhe pak më parë zotin Basha, besoj keni dëgjuar dhe ju, e mori dhe një okej nga kryesia e Partisë Demokratike, me sa duket është i vendosur për të djegur mandatet e deputetëve të opozitës. Mbas deklaratës që ai ka bërë, nuk ka pasur në një pritshmëri tjetër që të kthej kryesia apo Këshilli Kombëtar. Vendimi është marrë, ka pasur, pra kishte një propozim Bashës, zakonisht në këto parti kur propozimi i kryetarit vjen, është një vendim që ka pasur një konsensus paraprak, pra nuk pritet që kryetari thotë diçka dhe pastaj forumet të mund të ndryshojnë rrugës. Plus, as nuk pres as nga Këshilli Kombëtar që të ketë një vendim ndryshe. Ky është një vendim që është marrë, pra që në momentin e parë që Basha e bëri e propozoi, I menduar, apo ka qenë rrjedhim edhe i mënyrës se si shkoi protesta supervjuar? Jo, mendoj që është i menduar. Është i menduar. Është i menduar, nuk është një mendim që nuk qarkullonte, është një mendim që qarkullonte për një kohë të gjatë, pastaj për masa e protestës mund ta ketë shpejtuar në kuptimin që mund të ketë dhënë një argument më shumë për ta shpejtuar, por besoj që ky ishte një vendim që kishte një kohë që po qarkullonte. Domethënë në ambientet informale, flas jo ato të shfaqshme, ishte një nga opsionet që diskutohej. Edhe pse për shumë vetë mendoj që ishte thjesht presion, pra nuk ishte diçka e marrë tek të tjerë. Deri në momentin e fundit dhe Ramave deri dje mbasi të Basha e bëri propozimin, deklaroi që s'do ketë konsensus opozita, gjithmonë deklaroi që LSI-ja nuk ishte për djegjen e mandateve, se ky ka qenë një opsion më i herët, që PDU-ja nuk e merrte dot të vendim sepse nuk e pyesnin deputetët në parlament, kishte një frikë të partitë politike, po plasën çfarë ekzistonte, që kjo mund të nxirrte zbuluar shumë deputet që flirtojnë në dy anët dhe që në momentin e fundit mund të braktisnin partinë që i ka zgjedhur për të ruajtur vendin apo për të bashkuar. Po këto në fundit, pastaj mbas marrjes vendimit janë gjitha detaje që nuk kanë lidhje me thelbin. U duk sikur u nda me thik, le të themi, opinioni i përgjithshëm kombëtar dhe ndërkombëtar për këtë çështje. Po çoh shumë reagime edhe nga analistë ndryshëm, reagimet në rrjetet ndryshme sociale, duket që ka ngjallur një le të themi reagim, ka një efervescencë ndihet në ajër kjo gjë. Një pjesë që aprovon. Ashtu sikurse ka disa reagime që janë të prera. Dëgjova sot ambasadorin Soreka dhe deklaratën e ambasadës amerikane kategorikisht kundër djegjes mandateve, ndërkohë që zoti Soreka foli edhe për mandate individuale. Ky është dorëzim i mandateve. Dorëzim, në fakt edhe si fjalë ka konotacion. Deputetët e opozitës kanë vendosur të dorëzojnë mandatet të cilët i kanë marrë si pasojë vullnetit të zgjedhësve të tyre. Pra ata mendojnë që parlament nuk përfaqëson. Një tingëllim pak të dhunshëm si fjalë. Do të thotë sikur këta i kanë në dorë dhe i djegin që mos i përdor dikush tjetër. Ato janë mandate që vijnë në dispozicion parlamentit, po ketë njerëz të tjerë patjetër. Dorëheqje do të ndjek procedurën individuale. Këtë sot u treguai kujdesshëm ta deklaronte edhe ambasadori i Bashkimit Evropian vendin tonë zoti Soreka. Kujdoi disa herë, janë mandate individuale deputetësh duke i apeluar
Gjausi kur i apelonte dhe ndërgjegjes së çdo deputeti, dhe si thua bie në një kontradikt edhe me... Se këtë kam dëgjuar vazhdimisht, kjo vlen për kuriozitetin mediatik, vlen për kuriozitetin e portaleve, vlen për të bërë disa lajme të vogla, ky e la mandatin, ai se la mandatin, apo flasim për një vendim politik. Ke partitë kryesore të opozitës, ose gjithë opozitën e bashkuar, që në vendim unanim ka vendosur të largohet... Përveç Lefter Kokës. Lefter Koka është një individ, flas vendim politik të partive të opozitës, cilat kanë marrë një vendim të dorëzojnë mandatet e tyre, mandatet cilat i kanë fituar si pasojë e vullnetit popullit opozitar që quhet sot. Tani, a mund të ketë midis tyre që mendojnë ndryshe, mund të ketë sa duash. Në Parlamentin e Shqipërisë në 30 vjet ka pasur individ që kanë marrë vendime në kundërshtim me vendimet e partisë tyre. Ka shkuar, kanë votuar alanca fluide të përkohshme, po jo, edhe individ, jo vetëm alancat fluide bëhen me grupime, po individ që kanë marrë në zgjedhjen e Bamir Topit, 6 deputet Partisë Socialiste shkuan votuan zgjedhjen e Bamir Topit, që ju e dini historinë. Pra 3 deputet tjerë të Partisë Socialiste ju bashkuan Berishës për t'i dhënë konsensus në momentin e largimit të LSI-s në 2013. Tash historia e tilla Parlamentit Shqiptar ka me dhjetra, do të thënë mund të përmendesh. Ne po flasim për vendim politik, dhe këtu është i rëndësishëm vendimi politik, jo aktet individuale. Thash aktet individuale vlen për kuriozitetin ton, vlen për kuriozitetin mediatik, por nuk janë vendimi një deputeti apo një deputeti tjetër për të mos të dorëzuar mandatin si pasojë e analizës tij personale, nuk ka lidhje me vullnetin politik të partive të opozitës të gjithave bashkë, sepse është një vendim unanim në këtë rast për të dorëzuar. Pra opozita refuzon të qëndrojë më në parlament. Është një vendim i mirë. Është një vendim që e fuqizon, është një vendim që e dobëson. Të gjitha këto janë pikpyetje të mëdha sepse ky është një vendim që merret për herë të parë në Shqipëri, pra ne nuk kemi precedent. S'dia ka në vend tjetër të botës? Jo, me aq sa kam kërkuar unë nuk ka as në vend tjetër të botës, është një vendim po e quajmë relativisht unikal ose origjinal, por është një vendim që është marrë ndërkohë, ose të paktën derisa të kryhen procedurat e plota që edhe të zyrtarizohet. Kështu që në këtë moment ne nuk dim çfarë themi. Sa për atë që më pyetet që dikush mund të qëndrojë Lefter Koka, mund të qëndrojë një deputet tjetër, nuk është ndonjë çudi. Koka e ka bërë publik me deklaratë, do të shohim deri në fund. Mund të ketë, me siguri mund të ketë qëndrojë, mund të ketë tjerë të listës PD-s që do pranojnë të hyjnë. Në fundit do të kemi parasysh një gjë, sepse ne flasim këtu për një vendim politik. Mund të ketë individ që bëjnë një llogari fare, po e quaj ekonomike dhe pragmatiste. Thonë hyjë deputet, marrë një pasaport diplomatike, marrë një rrogë deputetin, në momentin që humb mandatin e deputetit, 3 vjet vazhdon me 70%, 3 apo 4 vjet me 70% të rrogës, ruan pasaportën diplomatike, ka imunitet ca kohë, ai mund të mendojë që s'ka karrierë politike më në parti sepse ka mbetur jashtë, nuk ka më të shanse një herë në jetë, le të themi. Shanse dhe thotë ta marrë, por ky nuk është përfaqësimi i opozitës. Ky është vendimi një individi për të marrë pjesë. Parlamenti mund mbushet me 140 deputet atje, pra që mund të zëvendësojë deputetet e ikur. Po këta nuk janë vullneti i opozitës. Ne po flasim për opozitën zyrtare e cila me një vendim unanim ka kërkuar. Ne do përqendrohemi te vendimi i opozitës, pastaj individ që rrin dhe ikin mund të ketë sa duash. Në fakt është kërkuar kjo gjë për opozitën, çadra e famshme e lirisë, po dhe ke ndërkombëtarët. Për sa i takon ndërkombëtarëve, nuk kam asnjë pikë dyshimi që ndërkombëtarët do jenë agresiv, insistues dhe ndëshkus për opozitën, sidomos në fillimet, por nga eksperienca për sa i takon ndërkombëtarëve, ne absolutisht gjithë kemi një eksperiencë, ndërkombëtarët luajnë kryesisht e kanë presionin derisa të shohin sa mban. E para dhe e dyta shohin se në fund fare duan të zgjidhin, jo, në fund fare duan të zgjidhin ngërçin. Që do thotë, nëse ata shohin që opozita është shumë e vendosur dhe ka mbështetje popullore, sepse kjo është pika kryçale në këtë pikë për të parë. Pra protesta shërbeu edhe për të sublimuar edhe për te kësaj, po flasim më tutje, sepse ndërkombëtarët do godasin javën e parë, javën e dytë, javën e tretë, javën e katërt, muajin e parë, muajin e dytë. Nëse ata do shohin që opozita është unifikuar, që nuk ka lëvizje dhe që ka dhe mbështetje publike, atëherë do hyjnë, do kërkojnë të negociojnë dhe të ndërmjetësojnë gjetjen e një zgjidhje. Kjo është një histori e njohur në Shqipëri në të gjitha rastet e krizave. Goditjen e parë e marrin partitë që tentojnë, ose grupimet politike që tentojnë ta krijojnë krizën. Kjo ka ndodhur, ju e mbani mend shumë mirë, kjo ka ndodhur edhe në 96, në 97. Ndërkombëtarët fillim kërkuan që gjërat të qetësoheshin, pastaj kur panë që ajo që ishte revolt një ishte më e fortë se sa qeveria mund ta mposhte, u bën ndërmjetës, dërguan Branickin. Kujtohet dhe reforma në drejtësinë 2016, ku ambasada i thiri një nga një deputet. Edhe pastaj gjeti një zgjidhje. Pra nuk ka rëndësi. Unë mendoj që ndërkombëtarët, dhe as kemi pse të befasohemi, do jenë të fortë në momentin e parë për t'i kërkuar opozitës që të mos i djeg mandatet. Është një déjà vu dhe me 2017, të jemi realistë. Paka shumë, po. Gjë e cila të çon. Ndërkohë duhet kemi parasysh dhe një gjë që kjo është një betejë doppio, pra e opozitës, është një betejë që bëhet sa në Shqipëri për të bindur qytetarët
që në këtë parlament nuk duaj më dhe që tani duhet një zgjidhje tjetër, sepse jashtë parlamentit duhet kërkuar një zgjidhje që për momentin nuk s'di ta them çfarë zgjidhje do marrë opozita. Kjo është pyetja më e madhe. Dhe kjo është një pikë pyetje kam përshtypjen dhe për vetë opozitën. Shumë e rëndësishme. Ndërkohë ka një betejë tjetër për të bindur ndërkombëtarët që ky vendim ka qenë i drejtë dhe vendimi i duhur. Sepse nëse ajo arrin të bindë ndërkombëtarët, mund të kemi një kthes. Nëse ajo nuk arrin të bindë ndërkombëtarët, raportet me ta mund të përkeqësohen akoma. Se është pikpyetja, meqense nuk ka ndodhur kur zgjidhjet ekstraparlamentare si përjetohen edhe nga ndërkombëtarët. Ne dimë se sa rëndësi dorëzimi i mandateve në mes të mandatit, sepse ka ndodhur mos hyrje në zgjedhje. Në vitin 1996 kemi pasur VMRO-n e cila nuk pranoi të hynte në zgjedhje. Maqedonia është rasti që e bërteton. LSMD-s si Partisë Socialdemokrate. Zaevi Po Zaevi sot por në atë kohë drejtohej nga Crvenkovski, që një moment që ata nuk hyn fare në zgjedhje, pra u ofruan deri në zgjedhje dhe u trogjën. Ne kemi raste të tjera kur parti të caktuara janë tërhequr ditën e zgjedhjeve. Ke në historinë politike, është historia e socialistëve italianë, cilët nën presionin në ditën e zgjedhjeve u tërhoqën përballë partisë Mussolinit, e cila dominoi më pas parlament. Domethënë, historira të tilla në botë ka shumë, por nuk ka dorëzim i mandateve masi ke poseduar një periudhë gati një vjeçare e gjysmë. Po, i rinovoi dhe tani në 20 dhjetor i rinovoi ata Partia mandatet kanë qenë Demokratike. si ka humbur asnjëherë. Nuk i ka humbur, po dhe në atë kohë u diskutua. Ishte protesta e studentëve në akt, ishte një situatë shumë e tensionuar, përgjimet kishin dalë për blerjen e zgjedhjeve. Në momentin e parë, nuk e di përse opozita ka qëndruar deri këtë moment për atë, nuk ka qenë një zgjidhje pa, domethënë një vendim i pa diskutuar, ka qenë. Më kujtojnë deklaratat e LSI-s që do mbrojë mandatet që kemi marrë me gjatë. Ka qenë një vendim i diskutuar dhe në çadër. Dhe në çadër, e vërtet. Në çadër është diskutuar që të lejohet të hiqeshin mandatet, dorëzoheshin mandatet, po ishte shumë pak, ishte një periudhë disa mujore para zgjedhjeve dhe nuk sillte zgjidhje. Tani kthehemi tek pikpyetja e madhe që krijon kjo në politikën shqiptare. E para ngre një pikpyetje se çfarë do ndodh më pas. Pra çfarë vendimi do marr majoranca, çfarë vendimi do marr opozita. Sepse dhe palët janë nisura nga pozicione ekstreme, nga reagimet që kemi. Majoranca do mundohet të zëvendësojë deputetët në bazë të listës dhe këtu do hymë në një histori edhe aferash, edhe joshje, edhe trafikimi, pazaresh, që në fakt për mua është shëmtuar. E dyta, opozita vetë duhet ndërmarr hapa të tjerë, sepse nuk mjafton që ti dorëzoje mandatin dhe do shkosh në shtëpi. Ti do ndërtosh një aksion opozitari i cili në momentin e mungesës parlamentare, pra do duhet të mbush të vakum. Do duhet ta zbatosh në rrugë, pra me qytetarët dhe të tjerë. Kështu mund të çojmë në përplasje civile, në përplasje të cilat mund të kenë kosto, natyrisht mund të kenë kosto për vendin, mund të kenë kosto për vetë opozitën, dhe padyshim do kenë kosto për majorancën. Në gjykimin tim, lëvizje tilla, në gjykimin tim, por nuk mund të bëj parashikuesin, këto janë lëvizje që i djegin të dyja palët, të gjitha palët. Pra në kuptimin e parë, njëra palë merr një lëvizje radikale, e cila do ose s'do i jep kosto të jashtëzakonshme dhe palës tjetër. Dhe këtu vim sërish që edhe lëvizja, edhe përplasja para kryeministrisë, edhe kjo lëvizje është më shumë një lëvizje për t'u treguar ndërkombëtarëve që Shqipëria nuk është e qetë dhe nuk është kontrolluar. Se zakonisht ndërkombëtarët gjejnë një pikë që është më e fortë dhe mendojnë që stabilitetin e krijon kjo figurë apo ajo figurë. Gjithmonë kanë synuar stabilitetin mbi demokraci. Kjo është normale. Kjo është normale, po se vetëm për Shqipërinë, gjithë Ballkani ka prodhuar lider autokrat për këtë arsye. Po mundohet të krijojë përshtypjen që nuk ka stabilitet dhe stabiliteti nuk garantohet nga Rama. Pra në një farë mënyre po merr një goditje vet opozita për t'i provuar ndërkombëtarëve që ky Rama nuk mund të jetë më një faktor stabiliteti. Pra një shënjestrim i tre fish, le të themi, edhe për vetë opozitën në raport me veten, dhe për ndërkombëtarën dhe për majorancën. Për ndërkombëtarët është më shumë një ndryshim opinioni, por për majorancën padyshim. Në mënyrë të theksuar. Këtu ka dhe pikpyetje, më fal që mund ta them, se kisha thënë ndonjëherë. Patjetër. Duhet pa çfarë roli do luajë presidenti i Republikës. Ne kemi minimalisht 2 precedent, madje 3, por nuk po futem precedentin e pare atë të vitit 1997, sepse zoti Berisha ishte edhe antar i kryesisë Partisë Demokratike dhe presidenti i vendit, ishte një kushtetutë tjetër, por në kushtetutën e vitit, në zgjedhjet e vitit, krizën e zgjedhjeve të vitit 2006, ishte presidenti Alfred Mojsiu që thirrri palët, që gjetën një marrëveshje në orët e vona të natës në presidencë për të shtyrë zgjedhjet nga dhjetori në shkurt të vitit 2007, pra nga dhjetori 2006 shkurt 2007. Në 2009, në fillim 2010-ës, në fakt, ishte presidenti Bamir Topi, cili thirrri palët në një tryezë për të gjetur ngërçin e bojkotimit që i kishte bërë parlamentit opozita në atë kohë dhe për historinë e famshme që të hapjes kutive. Dhe ka qenë një takim ku Berisha shoqëruar nga Patozi dhe Rama nga Ruçi në praninë të presidentit Bamir Topi, ku u duk sikur u gjet një konsensus që më pas nuk funksionoi. Çështja është, a do tentoj Meta të thras palët në një tryezë presidenciale, po e themi, për të gjetur një zgjidhje nga ky ngërsh,
dhe a do pranojmë palët ulen me metër, në rastet e mparshme kam pranuar. Pavarësisht po e themi një lloj raportit të tensionuar që Berisha kishte me Mojsiun apo me Topin, është detyruar të shkojë tek presidenti. Sot ky raport është mes Metës dhe Ramës së dukshëm. Nuk e dim nëse Meta do të luaj rolin e ndërmjetësit, pra do të propozoj. Dhe a mund ta luaj? Pra a mund është një gjë tjetër. Presidenti ka detyrimin minimalisht që të ftoj palët, jo, ndysh detyrim kushtetues, po ka një precedent të krijuar që presidenti i thret palët të dëgjojnë një ytryes. Palët nuk do ulen kollaj një ytryes. Mund qelloj ta refuzojë dhe Opozita, që do ishte më e vështirë, por meqenëse presidenti është një figurë e besueshme për opozitën, dhe është një figurë që është propozuar është votuar nga kjo mazhorancë, mund ishte një figurë që t'i thriste palët një ytryes minimalisht për të dëgjuar ballë për ballë. Ytryes tjetër vështirë se do kemi, edhe me ndërkombëtar, edhe në përsëritjen e 2017-s, Glend, le të themi që prezumimet janë të nisjes janë po të njëjtat, po ne kujtojmë në atë kohë ishte më shumë binte në sy dekriminalizimi, i cili ndodhi, por pothuajse të njëjtat element. Pra, nuk është se ka ndryshuar gjë në prezumimet. Sërish kjo opozitë konsideron që kjo qeverisje ka kapur Edi Rama ka kapur shtetin, nuk funksionon më, ka prekur institucionin e zgjedhjeve. Dhe njerëzit ndahen në raport me argumentat që përdor opozita. Çfarë ka ndryshuar në kontekstin nga 2017? Pse kjo u mbush kupa apo cili kontekst ndryshon? Dhe këtë e kanë për partitë politike, në raportin tani ka një problem për sa i takon opozitës. Ne e dim, dhe në këtë rast shumë konkrete, ne e dim që problemi shitblerjes votës ka qenë një fenomen shumë problematik në Shqipëri. Një fenomen që ka mbuluar shumë parti, jo vetëm mazhorancën, por që te mazhoranca është ndjerë më i theksuar. Në këtë moment kanë rënë në përgjimet e autorizuar të prokurorisë personazhe të cilët minimalisht duhet përgjigjeshin para drejtësisë për këtë krim, sepse është një krim për cilin është fuqizuar dhe legjislacioni në vitin 2013, duket mbas kontestimeve 2009-s. Dhe për sa kohë nuk ka asnjë lloj reagimi. Dhe këtu gjejsh rastin them që kemi një prokurori totalisht impotente në këtë moment për të marrë me veprime të cilat krijojnë impakt politik. Sepse ndalimi i disa personave që mund të kenë lidhje me këtë krijon impakt politik. Prokuroria mbetet mjaft sepse ka frikë se mos quhet e përdorur politikisht nga njëra palë apo nga ana tjetër. Është e paragjykuar, është ajo, por ka frikë se mos konsiderohet në momentin që vepron. Dhe në këtë moment kemi ngësh. Natyrisht opozita do ta shfrytëzojë këtë, siç e keni parë dhe publikimet e VOA kanë qenë zërit Amerikës, kanë qenë shumë kokforta, pra ata i kanë insistuar për të publikuar. Dhe në fundit nuk janë hamendime, nuk janë fakte të thëna nga tjetri, janë përgjime zyrtare dal nga një dosje që është në dorën e prokurisë. Minimalisht prokuria duhet kishte hapur një çështje penale për këtë dhe duhet i kishte thirrur palët i pyeste. Mund mos merrte asnjë mas, mund mos t'i ndalonte, mund që të kishte nevojë të sqarojë dhe mos kishte asnjë problem, mund që të ishte një krim real, po minimumi do thirren palët pyeten. Kurse këtu krijohet një situatë që opozita ka të drejtën të pretendojë dhe edhe të mund ta shfrytëzojë ndoshta. Se ka mbetur në nivel denoncimi, denoncon, por nuk ka asnjë produkt. Po, këtë rast nuk është mbështetur te denoncimet e saj, është mbështetur tek përgjime që kanë rënë në rrjet të autorizuara nga gjykata. Por janë pjesë një zinxhiri të gjatë denoncimesh të ngjashme, afera. Po them që opozita është kapur tek pjesa zyrtare, jo tek denoncimet e saj. Pra ka thënë që kemi një material i cili ka rënë si pasojë një përgjimi të autorizuar nga gjykata për llogarit prokurorisë. Minimalisht duhet kishte së krimeve të rënda, minimalisht duhet kishte një çështje të hapur ose një person të thirrur. Që mungon. Teksa po më flisje edhe për çështjen e prokurores, po bënim një analizë edhe me kolegen Mariana Legisi. Këtu nuk është vetëm një çështje, Blendi, duhet ndalim në të dy elementet. E para që ka të bëjë me shtetin. Këtu ne kemi një vakum institucional të cili nuk e di, ti je gazetari më i gjatë politik i këtij vendi, nuk e di mban mend një krizë të tillë institucionale. Do doja vetëm një insert të ndiqnim për një renditje të institucioneve të shtetit si janë të paraqitura në këtë moment, qoftë për shkak të reformës në drejtësi, qoftë për shkak të ndryshimeve që janë bërë kushtetutës, qoftë për shkak të një mungesë të konsensusit të gjerë majorancë opozit. Kjo është situata e shtetit sot. Kuvendi që u shënjestrua si i kriminalizuar për shkak të rekordeve të disa deputetëve në lidhje me trafiqet dhe krimin e organizuar, si ndërtuar me vota të blera, siç rezulton në përgjimet e publikuara edhe nga zëri i Amerikës, si i mbushur me deputet me diploma falso e grade shkencore, produkti i plagjiaturës.
Vetohem. Arta Marku, prokurore e përgjithshme e përkohshme, u zgjon në kuvend vetëm me votat e mazhorancës. Prej dhjetorit të 2017-s, Marku ushtron detyrën e prokurores së përkohshme. Ajo është në krye të akuzës, e për sa kohë, kjo ende nuk dihet. Edhe pse ligji nuk e parashikon një prokuror të përgjithshëm të përkohshëm, Marku prej afro 14 muajsh vijon të ushtrojë këtë detyrë. Gjykata kushtetuese në strukturën e saj ka 9 antar, por sot në përbërjen e tij ka vetëm një antar, të cilit i ka përfunduar mandati. Kushtetuesja është totalisht jashtë funksionit dhe duket se plotësimi i vakancave është shumë larg. Gjykata e lartë është në kupolën e drejtësisë, por sot ajo është jashtë funksionit. Ajo është e përbërë nga 19 antar, por aktualisht gjykata e lartë ka vetëm 6 antar, ku një pjesë e tyre janë duke u vlerësuar nga komisionet e vetingut. Vetingu po nxjerr jashtë sistemit shumë gjyqtar dhe prokuror. Kjo ka vënë në vështirësi edhe gjykatat e apelit në vend. Në jo pak raste, ato janë shfaqur në pamundësi për vendimmarrje. Se 4 muaj nga zgjedhjet lokale, Opozita shpall dhe djegjen e mandateve të deputetëve të saj, ndërkohë që në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, Opozita nuk ka plotësuar vakancat e antarëve të saj, e në të njëjtën kohë, reforma zgjedhore tashmë mund të thuhet se ka dështuar. Lend, duam apo s'duam, shteti është për kartonë? Institucioni e shteti, ku po them si institucion. Me drejtësinë, sidomos, kanë vakume të frikshme, e vutre krizën mes presidentit dhe mazhorancës për dekretet e ministrave, s'kishte gjykatë kushtetuese që ta interpretonte. Ku të finalizohej konflikti? Kemi një moment kur mazhoranca pretendon që parlamenti nuk mund të funksionojë nëse nuk plotësohet me 140 veta, sepse kushtetuta thotë që parlamenti përbëhet nga 140 deputet, ndërkohë që, opozita, ndërkohë që mazhoranca pretendon që mund të vazhdojë, edhe këtë duhet ta interpretonte gjykata kushtetuese prap, nuk e kemi. Nuk po them çfarë po ndodh për gjykata me vendimet që po marrin me lirime personash të dënuar me burgime të përjetshme apo tjera sepse janë dhe jashtë vëmendjes. Një pjesë mendojnë që vetingu do t'i fshi sepse e shohin që është një filtër i vështirë për t'u kaluar, kështu që po i japin vendimet e fundit edhe duke çoroditur edhe drejtësinë në përgjithësi. Është një situatë do kalohet, natyrisht përgjithësi ka politika sepse duhet ta kishte parashikuar. Djegja e gjithë këtyre gjyqtarëve nuk di me këtë do zëvendësohet. Si është thënë kjo? Është thënë vazhdimisht, por duhet ta kishim parashikuar që në momentin që u aprovuan. Nuk u detyruan. U detyruan të futen atë parlament të votojnë verbërisht. Po jo, ka ca gjëra që duheshin parë. Megjithatë shpresoj që kjo situatë kalojë sa më shpejt. Ajo që më shqetëson mua për momentin nuk është thjesht situata institucionale, por është situata me këtë vendim. Është një vendim i pa parashikueshëm, pra që nuk e parashikon dot çfarë do ndodh. Është një vendim shumë i rëndë. Ndodhemi në një situatë që në 30 vite në Shqipëri nuk ka pasur diçka të ngjashme, ka pasur situata të tjera dhe më të vështira, po kjo situatë është gati pa precedent dhe mbi të gjitha askush nuk mund të parashikojë çfarë mund ndodh. Zgjedhjet mund të jenë zgjedhje? Mund shkojmë nga një marrëveshje, po s'ka zgjedhje, se opozita nuk hyn zgjedhje. Si zgjedhje me i palë, s'ka sens. Edi Rama nga ana tjetër thotë ka marrë votën, demokracia nuk një asnjë formë tjetër. Mos i zër kur be deklaratave të para. Problemi është që kjo mban, ky është argumenti i maggjorancës dhe në raport me elektoratin e saj. Ky është një argument, unë kam ndier shumë herë këtë argument. Berisha në 2006 thoshte zgjedhjet nuk shtyen asnjë ditë, pastaj u shtyn 2 muaj me marrëveshje politike. Rama thoshte që s'ka për të pasur kur marrëveshje me Bashën kur ishte çadra, pastaj u ul dhe bëri marrëveshje. Domethënë, mos dëgjot deklaratat nuk duhen marrë për bazë asgjë për momentin, është lojë nervash. Derisa të shohim se është herët akoma, është lojë nervash, Rama do të bëjë gjithmonë këto deklarata që s'do lëviz nga pozicioni. Basha do vazhdojë ta radikalizojë, mendoj që do zgjas, po. Nuk është një situatë që zgjidhet shpejt, do jetë pak lojë nervash sepse Rama nuk do lëshojë menjëherë. Ndërkombëtarët do provojnë ta thyejnë Bashën momentin e parë, pra nuk do shkojnë të negociojnë, por në të gjitha rastet ka vetëm 2 rrugë. O do ketë marrëveshje, o do ketë përplasje. S'ka një rrugë të mesme më në këtë mes. Rruga e mesme që e parashikojnë disa më duket shumë e vështirë, që opozita të shkrihet vetvetiu, që pastaj të ngrihet një opozitë tjetër, kjo kërkon duket një skenar shumë i vështirë. Lende një moment i fundit. Është folur që kësaj radhe dhe ka një perceptim, duhet ta pranojmë, jo vetëm midis rrethit të analizëve dhe gazetarëve që janë njohës të kësaj çështje, po edhe në masën e gjëre, është edhe në reagimet në Facebook dhe në rrjetet sociale. Nuk është më një betejë e zakonshme për DPS apo një betejë force midis kujt do mbajt çfarë në situata të përsëritura edhe më herët.
Po synohet sistemi kësaj radhe, po synohet të goditet kjo formë e funksionimit të demokracisë hibride shqiptare. Ideja është për të zhbërë sistemin, këtë sistem që ka funksionuar, gjithë modelin qeverisës, ekonomik, të drejtësisë që ka funksionuar deri më tani në Shqipëri. Kjo nuk është nuk është një fjalë goje dhe kjo nuk bëhet nga politika. Thyrja e sistemit bëhet nga njerëz. Ka dalë nga sistemi opozita tani. Opozita është jashtë sistemi. Ka dalë nga parlamenti, po është në sistem, s'është pjesë e sistemit. Ka dalë nga sistemi politik, pra nga ky sistem institucional, po është prapë pjesë e sistemit. Dalja nga sistemi bëhet fjalë për njerëz që nuk kanë asnjë përgjegjësi për asgjë deri tani, që vinë krejtësisht nga jashtë, që nuk kanë asnjë ngarkesë të shkuarës. Zoti Nishani tha, pretendojmë një lëvizje popullore të krahasueshme me atë të viteve 90. Nuk e di nëse mund të vi kjo gjë nga opozita. Mendojnë që mund të ketë dhe një frym popullore. Lëvizja viteve 90 solli një grupim njerëzish, të cilët nuk kishin asnjë përgjegjësi drejt për drejtë politike për të shkuar, që vinin nga një grupim, nga një protest, po i quaj e menjëhershme, e revolt popullore. Nuk është e njëjta gjë. Këtu kemi një opozit që po i pren revoltës popullore, nuk kemi revolt popullore që po nxjerr një opozit të re. Kjo do ishte krimi. Mund të ketë një lëvizje nga ajo që pedhe nga protesta. Po është një lëvizje që kërkon opozita, po e bën thirrje opozita. Për te opozitës, ne pam që kishte një masë të madhe njerëzish, të gjithë njerëzit kishin ardhur për opozitën. Ishin thirrur nga opozita, jo, mund. Thirrja ishte bërë nga opozita, njerëzit mund të kenë ardhur për të protestojnë për këtë qeverisje. Gjeni te ngopje në masë, pra, nga njëra anë. Patjetër, po ata janë prapë të kryer. Do të thënë ti nuk mund të lësh. Po flasim jashtë sistemit, po flasim që opozita të shkojnë në shtëpi dhe të ketë zërat veçantë. Çfarë është një lëvizje spontane? Lëvizja e armëve kimike. E vërtetë. Lëvizja e studentëve që prapë ishte shumë specifike sepse kishte një lidhje me universitet dhe ishin njerëz të njohur. Pra, po flasim për këto lloj protestash ku njerëzit grupohen që mendojnë që vjen i elekte verdh sot në Francë, që ti nuk i di as kush janë liderët tamam, lëvizin dhe janë mobile. Këto janë lëvizje që krijojnë lëvizje popullore. Këtu jemi akoma në stadiin kur opozita po i bën thirrje publikut që ta mbështes, pavarësisht e mbështet për te opozitës, pra e mbështet vetëm opozitarët, apo mbështesin njerëz që nuk kanë lidhje me partitë, apo edhe socialistë, të cilët shohin një padrejtësi dhe mbështesin këtë thirrje të opozitës, kjo është gjë tjetër. Por për momentin ajo që thoni ju është një lëvizje që vjen jashtë të gjithëve. Dhe në Shqipëri akoma nuk ka pasur tentativa, por nuk ka pasur shenja të tilla. Çfarë ka sonte në darkë opinioni? Sot kam një po mundohemi të marrim reagimin e mazhorancës mbas vendimeve të opozitës, sepse te enjten dhe djene kemi pasur nga dy përfaqësues të partive kryesore të opozitës. Zotin Bardhi dhe Zotin Bardhi dhe Zotin Rama dje, zonjën kryemadhe dhe Zotin Paloka te enjten, pra dy emisione rresht, kështu që sot do jetë Taulant Balla. Si ndjen mazhorancën, është shkriftuar apo është e gatshme të dalë të flasë në këtë moment, se ngjan sikur ka një. Jo, mazhoranca është e gatshme. Në këtë moment. Me të flasë, por mazhoranca nuk përbën kuriozitet për momentin. Natyrisht, do të jenë në tezat e tyre maksimaliste. Në fushën e Partisë Opozitës po e kanë kaluar në. Dhe tani po, këtë moment është mazhoranca që duhet jap një përgjigje, edhe pse unë dyshoj që do ketë një përgjigje konkrete, në fillim do jetë rigjide. Këtu kemi edhe një problem që po e ndiej sfundmi. Problemi më i madh është që politikanët shqiptarë në vend që kenë shprehinë e publikut, pra këtij që the dalë jashtë sistemit, po mundohen të kthehen në sistem. Bën përshtypje për shembull, lexova sot zotit Balla që thoshte që opozita e bën këtë sepse do të pengoj SPAK-un. Tani ne e dimë që opozita. Edhe zoti Braçi ka thënë, pengoj reformën drejtësisë. Opozita nuk e pengon dot SPAK-un, SPAK-u mund të ngrihet, ka struktura të gati, do vazhdoj të funksionojë. Pra kjo është ju edhe shi syve shqiptarëve për dhe tjetra. Pas dje zotin Bardhit PD-s që ka qenë impresionues në vitin e fundit me argumentat që ka përdorur dhe me kthjellësinë në argumenta që fliste si një fotokopje e fjalimeve gjithë personave tjerë të PD-s që në fakt në publik nuk kanë impakt. Pra kjo tregon që njerëzit në vend që të shkojnë drejt argumentave të reja dhe t'i trajtojnë publikun ashtu siç e meriton, pra një publik që nuk është më, tentojnë t'i trajtojnë gjithmonë sikur ky popull janë budallëj. Dhe ky është një gabim nëse politika do të dalë nga sistemi. Ky është në fakt të tentosh të shkosh me mjetet më të shëmtuara të sistemit për të zgjidhur një krizë krijuar po nga ky sistem. Fevziu, unë ju falenderoj që ishit në studio, është e kënaqësi, për herë të parë jemi fqinj shumë afër, do të shkojmë, do të vim. Është gjithmonë kënaqësi të ju kem në studio, ndërkohë që përcjell Fevziun, ka diçka. Protesta që ndodhi u transmetua në të gjithë mediat shqiptare, por Tempora vendosi që në orët e para të mëngjesit 5 orë protest, ti filmoj, të sjell në 3 minuta, me pamje ekskluzive, ato që nuk u pa dot. Në fakt do të kisha dashur edhe vetë personalisht që mikrofonit kishte qenë më shumë tek njerëzit atë ditë. Gjithsesi, ndiqni Mariana Legisin. Në selinë e Partisë Demokratike dhe të LSI-s,
Dita nisi shpejt me 16 shkurt. Në pamje të parë, ishte qetësi. Në selin e PD-s, është forum njërinor që ka organizuar gjithë pjesën vizive të protestës. Pankartat dhe simbolikat e tjera janë në dorë të rinis. Nis me lule dhe me një shirit në krahun e të rinjve demokrat. Sot me lule në protest, sepse ne simbolizojmë paqen. A mund të na thoni çfarë janë këto? Persona për mbikëqyrjen e territorit. Të rinjtë e Forumit Rinor të Partisë Demokratike kanë vendosur që sot të jenë vija e parë e protestës. Se kjo gjetje? Sepse Shqipëria për fatin tonë keq, është një shtet ka mbaruar. Ndërkohë Lulzim Basha vjen vetëm në Seli, rreth orës 9:30 minuta, dhe për Temporan lëshon këtë paralajmërim për kundërshtarin e tij politik. Çfarë i thoni Edi Ramës? E shikoni sot. Rruga që ndoqi Lulzim Basha drejt kryeministris nuk ishte ndjekur më herët. Sërish një taktik e vjetër. Qytetarët dhanë arsyet se përse janë në shesh në protest kundër qeverisë. Jam pa punë, s'ka mu ku shkoj. Ne protestojmë për bukë, për ujë, për gjithë. Jam veti 4 në familje, vim nga Kallaja, jene pa punë, pa bukë. Por kishte edhe socialist që dolën në protest përballë zyrës së Edi Ramës. Ti je socialist që sot proteston kundër Edi Ramës? Kundër Edi Ramës, po protestoj unë. Vetëm pak minuta dhe situata përshkallëzon. Tempora arrin të marrë zërin e qytetarëve që thyen gardhin e policisë. Kaze jonë është shumë e drejtë, nuk kena përse mu frikë arrestimin. I bëjë thirë ambasadës amerikane dhe gjithë konsulatët e Shqipërisë të zhduk dhe këtë lloj sistemi. Çdo gjë mund të ndodhë, por irritimi është aq i madh sepse arsyet janë më të mëdha dhe kalojnë në sakrificë. Pse e kalum me rrëdzu këtë plerën që na ka pushtu. Për t'i ndalur, policia përdori gazin lotësielës, çka ka irrituar qytetarët. Nuk është mirë që ky kryeministër dhe ky lloj shteti të bëj këto lloj plerëlluqësh që po bën me këtë popull, se ne jemi popull i Shqipërisë. Pas 5 orësh protest, e ku gardi i policisë u shkatërrua më shumë se 6 herë nga qytetarët, tubimi në bulevardin kryesor të Tiranës mori fund me fjalën e Lulzim Bashës. Të ejten në orën 10 në protestën tjetër, më të bashkuar, më të vendosur se kurrë. Jemi në Tempora, në transmetim të drejt për drejt në Ora News. Natyrisht ka shumë rëndësi edhe konteksti në cilat zhvillohen protestat e opozitës, po të shosh me kujdes edhe gjuhën, tok fjalshat që përdoren vazhdimisht, fjala sistem, dhe është e pashmangshme, si ka mundësi edhe 28 vjet më pas të ketë një përballje kaq të fortë midis qeverisjes, politikës dhe qytetarit. Ne pam edhe kronikën, reportazhin e përgatitur nga Mariana Legisi dhe ka një paknesi të koaguluar natyrisht midis njerëzve. Ka një përpjekje nga ana e opozitës, dhe natyrisht secili faktor i klasës politike do të përpiqet të maksimalizojë këtë kapital të rëndësishëm. Por nga ana tjetër, ajo që duhet menduar është modeli i cili ka në dorë fatin, mirëqenien, jetën e njerëzve në Shqipëri, sigurinë e tyre. Dhe po të kujtoni, në 20 shkurtin e vitit 1991, aso kohë ndashin dy epoka të rëndësishme historike, por shqiptarët ishin sigur që po përballeshin me sistemin e shkuar drejt një sistemi të ri, që mund të sillte një demokraci dhe ekonomi funksionale. Ndërkohë që sot kemi diskutime të rëndësishme lidhur me dështimin e mundshëm të modelit qeveritar, modelit ekonomik, të drejtësisë, të pronësisë e kështu me radhë.
Albin Kurti me ardhjen në Tiranë do të deklaronte se ka ardhur koha e një pranvere shqiptare. Ndërsa profesori i njohur Artan Fuga, në një nga statuset e tij në Facebook i publikuar në shumë media, do deklaronte se është koha për një republikë të re dhe në rast se ajo nuk vjen do të jemi si mint të zënë qark. Çfarë do të thotë me këtë? Profesori dhe filozofi i njohur kam derin e kënaqësinë ta kem sonte në Tempora. Profesor doktor Artan Fuga. Mirë se erdhët, profesor, ju lutem. Është luks goxha im madh të presësh ulur një akademik si ju, zoti Fuga, por e thanat në... Unë vijoj të kërkoj ndjesë publike. Mirë se më erdhët. Jeni kthyer nga Franca, ishit për një kohë të gjatë, keni shkruar dhe keni komunikuar... Më duke gjatë mua kësaj radhe, nuk e di pse. Mundet. Faleminderit. Si u duk Shqipëria sa po erdhët? Si përjetohet kur je në Paris dhe si përjetohet kur vjen? Po, si realiteti që është virtual dhe pastaj është realiteti empirik, material. Realiteti virtual nuk është më i lehtë, sepse është një realitet i shtuar, si thuhet në shkencat e teknologjisë komunikimit, që do të thotë merr jo vetëm pamjet vizive, por merr dhe komentet e gazetarëve, opinionistëve, kështu me radhë. Kurse kur je në realitetin empirik, vërtet e ke pamjen përpara syve, të duket sikur është më e vërtet se sa ajo që është në ekran, por gjithsesi je përpara copëzash të realitetit dhe në një farë mënyrë është më lehtë të jesh këtu se sa ta shikosh ngjarjen në ekran. Unë këtu jam më i çliruar përballë dramave të politikës së përditshme. Sa dramatike është situata aktuale? Është dramatike sepse është, si thuash, momenti kur sistemi tregon faktikisht dhe e tregon përpara të gjithë njerëzve që nuk funksionon. Ju këtë gjë e keni shprehur edhe në një status, madje shkoni më tej, unë e kam perceptuar si një shans të fundit që ju i propozoni këtij vendi për të shkruar drejt një republike të re, për ndryshe si mint të zënë qark. Në fakt, është ky shansi i fundit? Unë falenderit që e përmendi këtë konceptin e një republike. Se përmendet sistemin, ishte pashmangshme. Po, unë këtë e kam shkruar në librin tim Shoqëria Periferike në vitin 2005. Ku jam përpjekur të them që nëse ne nuk arrim të bëjmë reformat që duhet, ne do të ndodhemi përpara tronditjeve të njëpasnjëshme dhe nuk do të kemi mundësi do të bëjmë përpara. Unë nuk e konsideroj konceptin e një republike tjetër si një prishje të një sistemi dhe krijimi i një sistemi tjetër. Jo, jemi brenda një sistem, por sistemi demokratik ka disa nivele. Ne aktualisht kemi qenë që nga 90-ta e këtej, edhe në rastin më të mirë, edhe në kushtet më të mira, sepse unë i qëndroj asaj shkolle që krizën e përgatisin momentet e mira. Kriza ka dy gjëra, kriza në, si të thuash, në farat e saj, që nuk duket, dhe atë e shohim vetëm ata që e studiojnë, dhe kriza pasaj ku shpërthen që e ndjen dhe njeriu që është në rrugë, atje që proteston e kështu me radhë. Ky sistem që ne kemi pasur në planin e qeverisjes dhe në sistemin asaj që quhet demokraci, ka qenë edhe në rastin më të mirë një demokraci e opinionit. Asnjëherë nuk ka qenë demokraci pjesëmarrëse. Asnjëherë nuk ka qenë demokraci deliberative, si quhet, që do të thotë që qytetari të ketë mundësi të pjesëmarrë në vendimmarrje. Normalisht do të thotë një demokraci e opinionit, do të thotë fjala është e lirë, qytetari delegon pushtetet tek nëpërmjet votës të zgjedhurit e tij, dhe janë ata që i marrin vendimet, jashtë kontrollit qytetar. Kjo është faza fillestare. Në ekonomi është e njëjta gjë që do të thotë se ka një lloj të drejtë pronësie, por nuk ka mekanizmat e tregut. E një tregut të stabilizuar, të qëndrueshëm afatgjatë. Ne akoma s'kemi treg shoqërinë shqiptare, as treg, ju jeni specialiste në këtë fushë, kërkoj ndjes, po as një treg të vërtet financiar, as një treg të flukseve virtuale financiare,
as një përpjekje për një treg të reguluar për të shkuar drejt asaj që quhet konkurrencë perfekte, që nuk krijohet asnjëherë. Pak të një lirë. Absolutisht. Të njëjtën gjë kemi edhe në fushat tjera. Dhe modelet e tjera të funksionimit të sistemit. Minimumin si thuash, e domosdoshëm. Mban më dot kjo situatë? Pra ju e pranoni që është përvijuar në mënyrë thuaj se gati të përpikt nga qeverisja në qeverisja, nga mandati në mandat. Ky model mban më? Unë shpresoja që në vitet 90, shpresoja që ishte një demokraci infantile, që duhej pranuar siç pranon që një fëmijë që lind, kur bën hapat e para, i bën pak si çaprasë derisa stabilizohet. Në vitet 2000 u vërej që kjo u vure në sytë e mi që kjo ishte stabilizuar dhe po jepte pasoja sistemike të vazhdueshme dhe shumë të rënda. Që do të thotë, po të jemi afër krizës sotme, ne në vend të kemi aktin simbolik të qytetarit që shkon qetë në të dielën e zgjedhjeve për të hedhur në mënyrë numerike letrën e tij në një kuti, apo për ta shtypur tastierën dhe për të dhënë zërin e tij në mënyrë elektronike për shprehur vullnetin e tij, ne u bën ndofta 10 vjet, ndofta më shumë, 10 deri në 13 vjet, ku ne sa po afrohen zgjedhjet, kemi në vend të tyre kemi rotacionin politik ose jo, vazhdimsinë e një mandati tek një mandat tjetër, nëpërmjet dhunës urbane, nëpërmjet luftës civile, 97, nëpërmjet shtrirjes deputetëve në një grevurie në bulevard, nëpërmjet Gjithmonë me simptoma smundje dhe jo me simptoma shëndeti, le të themi. Këtu është problemi. Ne në shkencat e komunikimit themi një model i cili nuk realizon dot transformimin e tij në një etap tjetër, po ngec, butohet si kompjuteri, ai ka një defekt. Në fakt, tani ne kemi një dalje të opozitës me një vendim drastik, i pa marrë më herët, i pa provuar, i pa precedent, vendim për të dorëzuar mandatet. Përdoret fjala djeg, për cilën edhe unë vetë nuk më pëlqen se ka një konotacion pak dhunues, kur të fjala djeg, po dorëzon mandatet e saj në përpjekjen për ta luftuar tashmë sistemin, jo nga brenda, por nga jashtë. Sa e besoni ju këtë akt që mund të sjell fundin e këtij modeli dhe ndërtimin e një republike të re? E di që keni një zhgënjim nga 2017, një shans i humbur i Republikës së Re. A është kjo lëvizje e opozitës një mënyrë për t'i bërë thyerjen? Atëherë, unë mendoj njëherë që nëse do të flisim për Republikën e Re, që unë gjithkohon jam munduar ta, si thuash, përpunoj si koncept dhe çfarë shfaq, nuk është fjala për të dalë jashtë sistemit, është fjala për të përmirësuar një sistem i cili ka qenë në minimum të veta. E para. E dyta, unë mendoj që gjithkohën opozita në këto 15 vjet apo ndofta 20 vjet, gjithkohën opozita ka qenë në një situatë të marginalizuar, të dobësuar, të inferiorizuar, në kushte jo të barabarta për të konkuruar me partinë që ka pushtetin, dhe mua më duket që konstatimet që bën opozita se në zgjedhjet e mundshme dhe të pritshme lokale apo dhe ato parlamentare që do vinë më vonë, ajo ndodhet në një situatë të disfavorshme, të padrejtë dhe jo të ekuilibruar. Dhe në kushte institucionesh pothuajse inekzistente, i referon të gjykatave, i referon mundësinë zgjedhjeve zgjedhjeve ende në problematik, ku vendit mos funksionues. Dhe zëri i opozitës është e pamundur me lojën e numrave që është në parlament të kthehet në një ndikim mbi modelet e qeverisjes apo mbi modelet e një kuadri ligjor elektoral. S'kishte zgjidhje tjetër opozita sipas jush? Unë nuk e di atë a kishte apo s'kishte, nuk jam unë që e them dot atë, por unë di që ky është një mjet. Ky është një mjet i cili për mua është një mjet radikal, por që nëse është një mjet, unë e konsideroj që mund të japi rezultate pozitive.
Ju e pat protestën, e ndoqët. Direkt pas protestës u morë vendimin, ndoshta nisur edhe nga pjesëmarrja. Për mua vendimin duhet ishte marrë më përpara, s'kishte lidhje me pjesëmarrje. Duhet ishte marrë... Jo, për mua duhet të ketë qenë marrë më përpara. Është marrë më përpara, si pas jush. Por pjesëmarrja sublimonte në një farë mënyrë edhe një akt radikal. Për mua nuk besoj. Të paktën po të shohësh edhe reagimet e ndërkombëtarëve. Unë nuk e di si ndiqni dhe sa mendoni që mund të kenë ndikim në zhvillimet e brendshme. Ky është një vend që sovranitetin e tij e ka pasur gjithmonë të ndërvarur, duam apo nuk duam ne, nga orekset e deklaratave të ndryshme të faktorit ndërkombëtar, kryesisht të akredituar në Shqipëri, e natyrisht pastaj në një qendër të rëndësishme siç është Brukseli apo edhe Washingtoni. Atëherë, në qoftë se ne shpresojmë tek partnerët ndërkombëtar që mbështesin Shqipërinë dhe mbështesin demokracinë në Shqipëri, është një shpresë e mirë dhe sigurisht duhet mbështetur. Por, në momentin që ne mbështetemi tek partnerët tanë strategjik apo tek aleatët tanë, për arsye se sistemi brenda dështon, fakti që kriza shkon për të zgjidhur tek ata, kjo nuk mundet dot ta shlyej realitetin që sistemi është i dështuar. Që do të thotë, dhe ndërhyrje e tyre tani nuk do të si e ndihmon? Mund ta riparoj, po riparon si ai kirurgu i cili ka një pacient, pa ndërhyrjen e të cilit pacienti vdes. Që do të thotë, sistemi nuk funksionon së brendshmi. Okej. Një sistem që nuk funksionon së brendshmi, po funksionon së jashtmi, do të thotë që në teorinë e raportit midis shtetit dhe qytetarit ka një defekt serioz, ku vjen një fuqi e jashtme e cila tërkohën survejon, monitoron. Problemi liderëve në këtë vend? Madje thuhet një shprehje që e keqja përgjithsisht Shqipërisë, kam pas lexuar dikur, vjen nga jo nga urrëtia që kemi pasur për liderët, por nga dashuria e shfrenuar gati që kemi pasur për liderët. Dhe ky personalizim pushteti i cili në fakt po të hynim në psikoanalizë, këtë përgjigje do na jepnin, po në thelb është problemi i liderëve? Unë nuk mendoj dhe nuk jam partizan i psikologjizimit historisë dhe të lëvizjes sociale. Unë nuk mohoj rolin e psikologjisë, temperamentit, karakterit të këtij apo atë lideri, por kam një përqasje sa aktoriale, pra tek individi, tek lideri, aq edhe strukturore, që do të thotë tek kushtet historike, tek antropologjia e këtij vendi, tek strukturat sociale të këtij vendi, tek brezi e tërë me radhë. Unë jam partizan i kësaj gjëje që nëse do të zhvilloja pak më shumë tezën time nga viti 2005, ne sot edhe në nivel global jemi në një situatë ku sistemet politike janë bërë obsolete. Çdo të thotë janë bërë obsolete, do të thënë ka mësuar një konsum moral, që do të thotë janë vjetruar. Sot ne kemi një qytetar, sidomos një qytetar ata që janë milenialsit të lindurit në periudhën e mijëvjeçarit të ri, po, të cilët janë në një situatë ku kanë komunikimin horizontal, kanë komunikimin interaktiv, kanë komunikimin në çast, kanë komunikimin brenda grupeve sociale në rrjet. Dhe ata nuk mund në rrjet, dhe ata nuk munden dot këtë shoqëri në rrjet si thua ta pajtojnë dhe të arrin të pranojnë një sistem politik vertikal ku vendimarrja është e leadershipit. Dhe për mua ka hyrë në një konflikt të madh në kohën e sotme, për të thënë atë realitet që është sot, dhe ne duhet të vim nga pikpamja filozofike dhe sociologjike të kuptimi kësaj, që në të gjithë vendet edhe europiane ka një krizë sistemike në sistemin e qeverisjes dhe zërat më të fuqishëm teorik thonë që vjen një nga arsyet është kjo. Dhe Shqipërisi ndodh që eksaktësisht, meqense syt i ka patur gjithmonë nga perëndimi, nga këto modele klasike të përvijuara të ardhura, i ndodh që Shqipëria gjendet në këtë situatë eksaktësisht kur nuk janë dhe ditët më të mira për sistemet politike edhe në... Kjo e bën të dyfisht. Dhe unë kisha, nëse më lejoni, vetëm 10 sekonda që ne gjithmonë shpresojmë që janë ndërkombëtarët ata që do na zgjidhin krizat tona, po këtu duhet pasur kujdes. Pse? Sepse jo gjithmonë ajo që ka ndodhur do të ndodhi. Dhe ndërkombëtarët në një moment caktuar mund të jenë unison, në një moment tjetër mund të jenë të zënë
me problemet tjera mund mos jenë të gatshëm për të zgjidhur një krizën tonë dhe kriza mund të jetë shumë e madhe, aq më shumë që duhet bërë kujdes, sepse sot në literaturën gjeopolitike europiane dhe më gjerë perëndimore flitet për një krizë të mundshme gjeopolitike në Ballkan. Ne nuk mund të prodhojmë kriza në mënyrë fëminore, duke thënë se të presim se të huajt mund na zgjidhin. Çka duhet të them që mënyra dhe gjuha e opozitës është si gjuha e atij njeriu i cili nuk e dëgjojnë dot fjalën dhe pastaj fillon dhe ka shprehjen e gjuhës trupit. Siç ndodh në situata të sjelljes individuale. E njëjta gjë ka ndodhur. Nëse është deri kaq, unë e konsideroj që është një sinjal i fuqishëm që është dhënë, është një mesazh në kushtet e bllokimit komunikimit në drejtime të tjera, që mos i hynë arsyeve se përse, unë ju ndoqa ishin shumë interesante dhe inserte dhe analizat tuaja. Nëse kjo vazhdon, kjo do të ishte pastaj fatale. Nëse ne hymë në një fazë ku edhe opozita nuk ekziston më dhe sistemi ynë parlamentar ngelet përgjysëm, monopartiak, pastaj ne hymë në një fazë ku nuk dihet se çfarë mund ndodhi dhe unë do ta konsideroja dështim total të gjithë klasës politike, sigurisht në këtë rast me përgjegjësinë e mazhorancës, por unë mendoj që nuk mund ta shtroj mendimin në këtë formë që çfarë do ndodhi, do t'i djegin mandatet apo s'do t'i djegin mandatet? To janë mjetet në fakt. Unë mendoj që si qytetar, po dhe si studius, unë mendoj që ka ardhur koha që edhe mazhoranca, edhe opozita të ulen duke lënë mënjan fjalët e hidhura, fjalët me apo veprimet ofenduese të ndërsjellta të ulen dhe detyra e tyre është që të japin mundësi shqiptarëve të votojnë qetë, të japin mundësi partive parlamentare, opozitare apo majoritare të votojnë në kushte sa më të barabarta, madje unë do thosha në një liberalizim edhe në një demokratizim të kodit elektoral, sepse shqiptari sot është i privuar nga e drejta për të votuar sipas kushtetutës. Këto shteti, ne në kushtetutë kemi votimin e drejtë për drejtë, të barabartë, të fshehtë të radhë. Asnjëri nga ne nuk voton në mënyrë drejtë për drejtë. Asnjëri nga ne nuk di se ku i shkon vota. Dhe shkuam eksaktësisht aty ku ngjizet problemi i së gjithës. Meqense demokracia aty fillon dhe tek ajo mbahet. Profesor Fuga, unë kam një kënaqësi të jashtëzakonshme t'ju kem në studio. Unë do të kisha ndenjur deri në orën 6 të mëngjesit të ditës së nesërme për të folur dhe për të analizuar. Por jo, nuk është vetëm koha e shtrenjtë. Unë ju mora eksaktësisht sot sepse kisha në mendje edhe 20 shkurtin e vitit 1991. Dhe ndërsa ju them një faleminderit dhe mezi pres rikthimin tuaj për një bisedë, mendoj në një moment të ndryshëm për Shqipërinë, ju i dhat sot mesazhet shumë të qarta, bile sot ishit shumë i kujdesshëm në gjuhën tuaj. Do doja që ta ndiqnim duke ju përcjell edhe juve. Një momentum. Momentumi është ky. Shqipëria ka vojtur nga liderët e gjithë pushtetshëm dhe në 20 shkurt të vitit 1991 ai mobilizim i madh u bë edhe sepse u kërkua të rrëzohet jo vetëm sistemi, por edhe kulti i liderit. Është e habitshme që hije të këtyre kulteve ende mbi kokat e shqiptarëve, por Opozita Kurti, kryeredaktorja e programit, me një nga protagonistët e atyre ditëve, Astrid Hatellari, ka bërë një vëzhgim i cili vlen për të konceptuar jo vetëm në kontekstin e atyre ditëve, por përpiquni ta aktualizoni edhe me ato që ndodh në ditët e sotme. Ju faleminderit, profesor. Ju faleminderit unë. Vjet nga rrëzimi i busit të diktatorit Enver Hoxha, shqiptarët vazhdojnë të enden midis nevojës për të krijuar një lidership të besuar dhe më pas të zhgënjur kërkojnë largimin e tij. Rrëzimi i busit të diktatorit nisi nga greva e urisë ndërmarrë nga qindra student për të hequr universitetit emrin e tij. Kam qenë të studentën 3 ditë rresht, kam fjetur atje. Bërës kisha marrë
edhe ushqimeve vete. Banorët e kryeqytetit dhe mira që u bashkuan prej qendrave kryesore të Shqipërisë në grevën e studentëve as nuk e kishin idenë se çfarë mund të ndodhte realisht. Gjithë u turëm për të ardhur në shesh. Dikush ishte menem për shku në blok, shkatrojnë blokun, e gjitha u përplasëm tek radio-televizori shqiptar, në aty një qerekore 20 minuta, bles pati një shkëmbim force me policinë, e gjitha me ujë, me gjitha e kaluam edhe atë pjesën, u mirë kuptuam edhe me pjesën nuk hymë në kryeministri apo në blok. Turma afrohej drejt sheshit Skënderbej në drejtim të veprimeve ende të panjohura, por me dëshirën dhe ëndrrën e brendshme se po vinte fundi. Isha në vinë e parë me shumë njerëz të tjerë dhe erdhëm sa marrojnë ministrit. Erdhëm në fillim. Unë për vete aty unë dam se po vinin njerëz mbrapa, turma që po vite mbrapa ishte mollë. Këtu kishte njerëz po ja shumë, se gjithë njerëzit ishin grumbulluar dhe qendrat e punës ose të ndërmarrjeve të Tiranës ishin gjitha me studentët, ishim atje të gjithë. Në zuri një mosh, kisha 2 fëmijë. Dikush do paguaj në këtë jetë që dalin tjerët. Na luam një fillim fare, morëm çaj jetëm aty litar, kavo, gjitha. Dhe u morëm këto dhe unë në gjitha sipër që i lidhën. Frika dhe pasiguria për jetën ishin aty, duke mbërthyer çdo njeri që shkelte mbi pllakat e sheshte po rreth tij, por me sa duket, askush nuk kishte më asgjë për të humbur. Tek bashkia ka pas metroloz, te Pallati i Kulturës ka pas prap. Aty ikëm në fillim fare që ikën forcat e sigurimit. Ktu sipër ka pasur metrolozë dhe sniper. Gjithandaj ka pas sniper tek banka, sniper tek pallatet që janë aty më aty. I kanë parë të gjitha para se të ndodhë, e vërtetoj që s'ka as apo të përshtypje. Nuk ishim fare parë këto gjëra. Revolta nuk pati nevojë për burra të fortë, as për udhëheqës, por veç për kurajon qytetare, mbështetjen dhe solidaritetin ndaj një të përbashkëte, luftën kundër një pushteti dhunues e shtypës. Ktu kanë qenë aj sa burra, aj sa femra. Ktu kishte dalë gjithë populli, e nuk kishte dalë meshkujt, kishin dalë femra më tepër. Për këtë jetë sigurt, me gjithë fëmijë, me gjithë. Ka qenë gjithë femrat e Tiranës, zërës e gjithë Shqipërisë. Shumë meshkuj frikasa kanë në përshpia. Kjeshe sigurt për këtë. E kujtu moment? Ata janë përfituesit. Ata meshkuj që kanë qëndruar në shtëpi? Ata që kanë qëndruar në shtëpi, ata janë përfituesit. Ka pas më tepër femra në këtë shesh sa meshkuj. Shumë meshkuj që sot janë si burra, nuk ka qenë asgjë. Por si ndikojnë në psikologjinë e protestuesve të asaj kohe mbështetja uniformave blu. Policia u bë që të radio-televizori, e të kryeministria, nuk kemi gjë me ju, jemi bashkë. Nësa këtu policia nuk i që të bënde. Në atë fillim, biles, policia ka qenë agresive. Dikush erdhi me pistolet, më ka ardhur, më kam një sipër për të mbrarë. Për nuk e lanë njerëzit. Më kam ne 12-13 minuta sipër. Me gjithë orë vatëm shumë herë për të shkuar sipër, shumë vetë, më rasti mua për qenë sipër. Rrëzimi i Bustit shënoi rënien e sistemit komunist në Shqipëri, përrjedhoi shkëputjen nga e shkuara dhe fillimin e një epoke të re për Shqipërinë, atë të demokracisë, ku ende sot, pas 28 vjetësh, shqiptarët vazhdojnë të duan të ikin, vazhdojnë të tradhtohen në besimin që u japin qeverive. Ata që ishin pushtet donin të vrisin gjithë popullin. Po kishin hallin e kuptuan, do vriteshin vetë. Kështu që kjo del më mrapa, se pa dhe për shpirt kishin drejt të sharronin popull, të shkatronin, edhe prap, edhe në atë fundin e madhë. Këtu ishin e pjesë tjetër, politikanët tanë, si që kemi në atë kohë, kemi e sot, pa ata janë, që ishin pjesë e asaj, po më dërruar për të marrë pushtetin. Ishte e një të linjë, edhe ata donin herojnë, kur të vritesh. Ata asnjëri nuk ka marrë pjesë në hedhjen e këtij monumenti, kësaj figure në hije. U hodh hija, nuk u hodh ai. Ishte hije që zinte rrezin edhe atyre vetë. Pa ta donin të vdekur. Po shqyrë nuk pati për popullin e Tiranës. Për qytetarinë e Tiranës që dha këtë vlerë kaq të madhe, që sot nuk gjendet më. Për i karrige po hanë çaken me njëri tjetrin. Dhe populli Laraman e shkon mbrapa.
Mirë se vini sërish në Tempora, në transmetim të drejt për drejt. Jemi duke diskutuar aktualitetin politik, momentin historik, edhe në vigjilje të një date të rëndësishme, siç është 20 shkurt i vitit 1991, koha më e mirë për të reflektuar. Kam një lajm të orës fundit se zhvilluar një takim mes kryeministit Edi Rama dhe kryetarit të Kuvendit zotit Gramo Zoruçi, pas vendimit të kryesisë së Partisë Demokratike për të dorëzuar në mënyrë unanime mandatet. Një vendim që i marr pas protestës së 16 shkurtit, por që i paraprin një tjetër proteste të rëndësishme, asaj të ditës së enjte. Natyrisht që në vendime të tilla vendet ka nevojë për liderin, ka nevojë për udhëheqësin, ka nevojë për burrin e shtetit. Në Shqipëri kemi patur përgjatë gjithë këtyre viteve udhëheqës të fortë, shpeshherë nevoja e stabilitetit mbi demokracinë ka prodhuar, dhe jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë Ballkanin, edhe lider autokrat. Për shkak të kapjes së këtij pushteti sublimohet edhe protesta e opozitës, edhe aktet e saj të paprecedenta, siç ishte edhe dorëzimi i mandateve, por për të kuptuar se a është vrarë një herë mirë kulti i liderit në Shqipëri dhe pse jo, unë do të kem një panel me të ftuar shumë interesant, janë kolegë të mi, kam nderin dhe kënaqësinë kem El Muratin, kryeredaktorin e gazetës shqiptare, Ermal Hasimen, pedagog, Deniz Durnian, gazetar, dhe Sokol Chamedin, gazetar. Ermal, mirë se erdhe. Ju pres ulur, ma bëni halal, siç e thon fjalën. Mirë se erdhe. Uluni, Kol, mirë se erdhe. Kur më vjen 4 miq kështu në shtëpi, në fakt, edhe sikur nuk ja vlen të çohesh, se më dukeni si njerëz të shtëpisë, nuk e di pse. Mirë se më erdhët. Kisha një lajm të orës fundit për një takim të Ruçit me Ramën, kishte ndonjë rifreskim lajmi, ka dalë një deklaratë apo jo? Unë po shihja pjesën e parë të ndeshjes në Champions League dhe nuk jam i përgjithësuar me këtë informacion. Do me thëmë pas kam bërë dhe një krim, pas kam hequr nga ndeshja. Ka tifoz tjetër këtu që ta dim, të kërkojmë ndjes publike që i kemi ftuar sot? Tifoz jemi të gjithë paka shumë, po. Kol? Po ndeshja është dhe kjo tjetra. Ndeshja është dhe kjo tjetra. Në fakt, nga do që të ndërpresësh krim e bën. Ndash të ndërpresësh nga sportin, ndash nga kjo sporti tjetër. Është ndeshje? Lë viktima. Është ndeshje me disë 2 skuadrave, apo? Është ndeshje me i port. Dhe në stadium është të lur populli? Populli është në port. Populli është në port, realisht. Në fakt, do të kërkoja mirë kuptimin tuaj, sepse kam në një lidhje të drejt për drejt, sekretarin e përgjithshëm Partisë Demokratike, zotin Gazmend Bardhi, e doja sepse është zhvilluar sot mbledhja e kryesisë, ka patur dhe 2 deklarata shumë të forta që kanë ardhur nga përfaqësuesi i Bashkimit Evropian dhe Ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës në Tiranë. Doja vetëm reagimin e tij, zoti Bardhi, mirëmbrëma, jeni në lidhje drejt për drejt me Temporan. Mirëmbrëma, Sonela. E zhvilluat edhe mbledhjen e kryesisë sot, me sa duket vendimi është unanim, nuk keni patur asnjë kundërshtim në diskutimet e sotme. Çfarë ndodh që nga ky moment e nesër? Nesër do të mblidhet edhe forumi më i lartë vendimarrës i Partisë Demokratike, që është Këshilli Kombëtar, i cili do të aprovojë dhe do të diskutojë mbi vendimin e grupit parlamentar dhe të kryesisë për të mbështetur djegjen e mandateve, propozimin e kryetarit partisë për djegjen e mandateve. Në momentin që dhe Këshilli Kombëtar i jep okejn kësaj vendimarrje, më pas do ndiqen procedurat ligjore për heqjen dorë nga mandati të të gjithë anëtarëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Sa zgjat, sa kohë merr kjo gjë? Pavarësisht është e paprecedente, e paprovuar, po duhet ketë një heqja dorë nuk besoj që zgjat më shumë se disa orë, më pas janë institucionet ata që do të ndjekin procedurën ligjore, po që nuk është një çështje më pas që i përket Partisë Demokratike. Ju shqetëson fakti, ka qarkullon edhe në media ideja se pavarësisht aktit tuaj politik të deklaruar dhe këtij vendimi unanim, mund të ketë tentativa brenda parlamentit që të vijohet me listën dhe a mund të ruani dot dhe të kontrolloni ata që janë pasues listës për të mos vijuar me parlamentin në kontekstin e një kuvendi gjithsesi funksional, edhe me një prezencë të tillë. Kur flasim për opozitë, flasim për përfaqësim politik në kuvendin e Shqipërisë, në rastin konkret, ne do të marrim vendimet nga organet drejtuese të Partisë Demokratike. Ky është një vendim politik. Unë nuk besoj që Edi Rama do guxojë për të bler apo shantazhuar kandidatët vijues të listës Partisë Demokratike, nëse e bën thjesht dhe vetëm përshpejton fundin e tij,
Mund të ketë vetë ofruar, unë pash sot edhe zotin Lefter Koka, me gjithse i takon Lëvizje Socialiste për integrim, por ishte i qartë për mos dorëzimin e mandatit. Nuk e di në rastin konkret të zotit Koka nëse është i vetë ofruar apo i shantazhuar, nuk di të flasë për këtë rast. Unë di të them që vendimi i grupit parlamentar Partisë Demokratike është marrë në mënyrë unanime, pra nuk ka pasur asnjë deputet që të ketë qenë kundër propozimit kryetarit për lënien e mandateve. Sot në kryesinë e Partisë Demokratike e gjithë kryesia ka vendosur në mënyrë unanime, nesër mblidhet Këshilli Kombëtar, i cili do të marrë një vendim politik të Partisë Demokratike. Ato emra në listë sigurisht janë emra dhe përfaqësues të Partisë Demokratike. Opozita në kuvend, grupi ynë parlamentar është Partia Demokratike. Nëse Edi Rama pastaj do të emërojë opozitën në kuvend, është i lirë ta bëjë e përsëris thjesht dhe vetëm përshpejton fundin e tij dhe fut akoma më në krizë të gjithë sistemin demokratik në vend. Askush nuk mund të parashikojë ato që mund të ndodhë, apo në këtë rast edhe hipotezat bëhen vështira sepse është një akt i paprecedent. Megjithatë, ajo që kemi të sigurt të zezmit bardh janë dy deklarata, do të referohem të fundit asaj të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe po e citoj në mënyrë të qartë kur thotë një demokraci e shëndetshme kërkon një opozitë që funksionon në mënyrë konstruktive brenda institucioneve kushtetuese, kërcënimet nga Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe partitë tjera opozitare për të braktisur mandatet e tyre në parlament minojnë parimet bazë demokracisë dhe sabotojnë përparimin e rëndësishëm që Shqipëria ka arritur në zbatimin e ligjit dhe qeverisin e përgjithshme. Shtetet e Bashkuara ju bëjnë thirrje të gjithë deputetëve të ngrihen mbi sherrret politike, të refuzojnë thirrjet për të braktisur mandatet e tyre dhe të mbrojnë idealet dhe parimet që janë me rëndësi thelbësore për çdo demokraci të fortë. Nëse dështoni të bëni punën tuaj, do të zgënjeni njerëzit cilëve keni privilegjin të ju shërbeni. Ka folur ambasada e Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që zoti Soreka ka folur për mandate individuale, për deputet që individualisht do duhet të vendosin, por duke apeluar edhe ai fort për heqjen dorë nga një akt i tillë. Cili është komenti juaj? Unë nuk kam asnjë koment më shumë se sa përgjigja që ka dhënë kryetari i Partisë Demokratike. Në cilësinë time si sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike nuk marr përsipër të komentoj asnjë deklaratë, asnjë ambasade në Shqipëri. Ajo që unë mund të them është vetëm që demokracinë në këndvështrimin tim e rrezikon blerja e votave apo përdorimi i krimit organizuar në zgjedhje, e cila tashmë nuk është vetëm një hipotezë e Partisë Demokratike, ka qenë një investigim i Zërit Amerikës, që nuk është një media që kontrollohet nga Partia Demokratike, është media që financohet zyrtarisht nga Departamenti Amerikan i Shtetit, që ka faktuar se nga përgjimi një grupi kriminal, që ishte grupi i Abdylajve në Shijak, ishin manipuluar zgjedhjet në 4 qarqe. Unë gjykoj që ky është deformim i demokracisë. Ne nuk po deformojmë demokracinë, përkundrazi, vlerësojmë që akti ynë i lënies së mandateve i shërben forcimit të demokracisë. Ose do jemi demokraci e vërtet, me zgjedhje të lira dhe ndershme, me institucione kushtetuese që funksionojnë sipas parimeve demokratike që ne nuk i kemi shpikur, po i kemi mësuar nga vendet e Bashkimit Evropian apo Shtetet Bashkuara të Amerikës, ose ne nuk kemi asnjë arsye për të qenë fasadë në institucione kushtetuese që nuk funksionojnë. Unë pres që cilido që i don të mirën Shqipërisë dhe shqiptarëve të dënojnë në radhë parë përdorimin e grupeve kriminale në zgjedhje, të dënojnë në radhë parë blerjen e votave, të dënojnë në radhë parë intimidimin e votuesve, pa diskutim. Çdo mik i Shqipërisë do duhet të identifikojë të gjitha ato problematika që rrezikojnë vërtet demokracinë. Zoti Bardhi, dhe një pyetje të fundit. Të njëjtën, atëherë ju nuk jeni më në parlament, vendimi u mor, jeni tashmë jashtë kuvendit, do të ndodhë një protestë. E keni menduar se çfarë do të ndodhë apo do të jetë në filozofinë asaj të 16 shkurtit? Do të jenë qytetarët që do ta vendosin, do të jenë ata të cilët do të ndiqni? Do të jetë në të njëjtin format, nuk do të ketë fjalime politike të përfaqësuesve politik Partisë Demokratike apo partive tjera të opozitës, do të jenë qytetarët ata që do të flasin edhe në këtë protestë. Dhe drueni që medaljen, pyetja e fundit fare, medaljen nga kuvendi dhe me nisjen e këtyre protestave, mundet përshkallëzohet konflikti? Pra, të kalojmë nga një mosbindje civile në një konflikt, këtu i referojmë precedentëve të tjerë pastaj që ka Shqipëria.
Sigurisht që qëllimi jonë nuk është shkojmë në një konflikt social apo në një luftë civile mes palëve, kurse si, nëse do ta donim këtë, do kishim bërë dhe ne të njëjtën zgjedhje si zoti Rama, ai do të bënte marrëveshje me disa grupe kriminale, ne do të bënim marrëveshje me disa grupe tjera rivale kriminale dhe i bënim zgjedhjet pastaj luftë mes bandash. Pikërisht se nuk është ky vullneti ynë për ta parë Shqipërinë në këtë gjendje, kemi bërë zgjedhjen tonë. Kemi identifikuar një krizë, kemi identifikuar që parlamenti nuk është vendi ku deputetët shkojnë për të përfaqësuar realisht interesat e qytetarëve dhe kemi vendosur të mos jemi fasad. Dhe kemi vendosur gjithashtu të jemi qytetarë barabartë të vendi dhe të bashkohemi vullnetit të shumicës shqiptarëve që u tregua dhe me pjesëmarrje masive në protestën e 16 shkurtit dhe ju garantoj që do të jetë një pjesëmarrje akoma më masive në protestën e të enjtes thirrur po nga opozita. Ju falenderoj, zoti Bardhi, për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Shumë falenderit, përshëndetje të gjithëve. Do të jemi këtu për të ndjekur të gjithë zhvillimet, natyrisht Ora News do të jetë në transmetim të drejtë për drejtë. Hasimia, një vendim i marrë ky nga zoti Basha, i pritshëm apo jo në radhë të parë nga ju, dhe pyetjen ja bëj pastaj sepse dua të dalë diku tjetër. I pritshëm tërheqja e dorëzimit të mandateve? I pritshëm, ka një pjesë e opinionit e ka pritë të gjë më përpara. E ka kërkuar. E ka kërkuar, e ka pritur, e ka parashikuar, imagjinuar. Besoj dhe brenda PD-s, sepse është një pjesë e PD-s që kërkon një lloj agresiviteti pak më të madh. Kështu që duhet një kauzë tash, duhet një kauzë e madhe. Nuk mjaftojnë kauzat që janë në Çështja është që këto kauzat që janë i kanë ftohur përgjithësi njerëzit. Tash njerëzit nuk skandalizohen më nga skandalet. Skandali vazhdon punën e vet. Çdo ditë është një skandal akoma më i madh se sa i djeshmi, kështu që praktikisht tash asgjë nuk ka bit më shqiptarët. Ka një lloj fatalizmi, kuptohet që një pjesë e popullsisë pastaj janë të lidhura me interesa klienteliste dhe votojnë në mënyrë klienteliste për një parti ose për një tjetër. Kurse është një pjesë pasaj që thjesht nuk e shef dallimin midis partive, nuk frymëzohet nga askush, edhe në atë rast thjesht mund të shesi votën. Pra në këtë rast jemi në një akt ku Basha është përballë Ramës në një luftë nervash dhe forca? Jo, s'është luftë nervash, besoj që Basha luftën e ka edhe në raport me vetë PD-n, sepse i duhet siguroj edhe vetë pozicionin e vetë, duhet bindje edhe vetë brenda PD-s që është një lider që arrin, që është një lider shkurt, që arrin të mobilizoj në radhë parë PD-n, po pastaj edhe opinionin publik. Ky besoj është edhe qëllimi. Se më duket e vështirë që Basha të mendoj që do rrëzojë Edi Ramën me protesta. Ose me heqjen dorë nga mandatet, në një farë masë të çon edhe kuvendin në paralizë, përpos institucioneve tjera në këtë vend që janë të mund ta çoj, mund mos ta çoj, po prapë është pak e vështirë. Është e sigurt që ky është qëllimi, domethënë për të krijuar një krizë dhe eventualisht edhe këtu është pjesa ku mund të bashkohet një pjesë e njerëzve me këtë problem, me analizën e këtij problemi, edhe unë personalisht domethënë, pra shikoj sa zgjedhjet në Shqipëri zhvillohen në këtë lloj mënyre. Është problem i madh, është problem që duhet marrë parasysh, që duhet parandaluar me aq sa mundet, por në fund të fundit duhet kemi parasysh një gjë që në çështja e shitblerjes votave, për shembull, nuk parandalohet thjesht me instrumente ligjore ose me fushata ndërgjegjësimi, nuk e di se me çfarë. Do të thënë parandalohet në momentin kur një qytetar mendon që ja vlen më mirë të votojë për një parti, për atë parti që do, cila do qoftë ajo, se sa të votoj për një parti tjetër çfarë do, sepse po merr 20.000 lekësh. Në momentin që merret 20.000 lekësh, dhe 20.000 lekësh e vendos dallimin midis partive, këtu pastaj kemi humbë që të gjithë, nuk kanë humbë vetëm ata që shesin votën. Megjithatë këtë gjë do të zhbëj Sokol Lulzim Basha. Domethënë, nëse mund ta quajmë një dalje jo nga sistemi i madh, nëse do marrim dy qarkullimet e gjakut, qarkullimi i madh dhe qarkullimi i vogël, nga qarkullimi i vogël ka dalë Partia Demokratike. Ndoshta për të shënjestruar dhe nuk ishte mënyrë tjetër për ta ndryshuar këtë mendësi që thot Hasimia. Shiko, unë besoj se dorëzimi i mandateve, se nuk preferoj ta quaj djegje. Asun, se më ngjan shumë e dhunshme. Tingëllon pak habitshëm, me thënë vërtetën, sidomos e thënë nga parti brenda sistemit. Si t'i vën flakën shtëpisë. Gjithsesi synon që të prodhoj një krizë morali në kuvendin e Shqipërisë. Edhe nëse jo një krizë, të themi, numrash, një krizë aritmetike, ajo synon të paktën të krijoj perceptimin se, le themi, 40% e shqiptarëve nuk janë të përfaqësuar, as nominalisht fare në kuvend. Me daljen e opozitës nga kuvendi,
40%, do shta më shumë, nuk e disa i bje, tash me... I bje shumë shumë, se këta ata që janë parlament, aty përfaqësojnë vetëm ata që kanë votu. Atëherë, po, atëherë përveç atyre që nuk votojnë fare dhe që janë vetëvetiut pa përfaqësuar nga sistemi politik, edhe një pjesë atyre që teorikisht mendojnë se një parti politike i përfaqëson, në momentin që partia e tyre ose grupimi partive të tyre del nga kuvendi, automatikisht janë pa përfaqësuar. Dhe të themi çdo sistem me një lloj të themi fije ose stofi moral, do ndjehej i cungët ose i mangët tu dhe automatikisht do vetë shpërndahej, do vetë riorganizohej. Këtë mendoj unë se synon Partia Demokratike, Lulzim Basha, ndoshta edhe ndonjë forum, ku ta di unë, mendimtar është atje që e kanë marrë këtë vendim. Lëvizje për lideri? Dhe kur them lideri, kam parasysh të një njeriu i cili ka vendosur ta çojë përpara... Nuk do të bëjmë, unë kam pak një këndvështrim dyshim se çfarë quajmë lider, çfarë quajmë, ta quajmë, le të themi administrator i momentit, i një partie, një organizate, qoftë një biznesi, sepse një lider në këndvështrimin tim është s'është gjë tjetër vetë se zëdhënësi ose distiluesi një fryme. Kur ka frymë, kur ka një projekt të ri, dhe një projekt i ri shfaqet ose manifestohet atë kur ka një krizë të madhe, sociale, ekonomike etj. Jemi në kushte krize. Kemi 30 vjetë që jemi në kushte krize, nuk është se kemi dalë ndonjëherë nga kriza, për mendimin tim. Edhe një miku im, një gazetar i huaj, momenti që po diskutonte rreth para disa vjetësh, nëse edhe Shqipëria mund ndjeki Greqinë në shembullin e saj të krizës ekonomike, pasi ndriti rreth një javë në Shqipëri, tha doli me përfundimin që nuk mund të hysh në krizë pa dalë më përpara prej saj, pa qenë fillimisht jashtë saj. Shihemi një krizë konstante. Unë mendoj që një lider është ai që në një farë mënyrë përcon një vizion të madh për një ndryshim të madh sistemik, që ofron një projekt, një narrativ të re. Një narrativ të re. E sheh dhe do pyes dhe Erlin për këtë gjë. Dhe është pyetja që ja bëj edhe tek askush nga liderët e partive politike ose partive është mëkat i quash politike këto parti që ne kemi sot në lojë. Erl, dikujt i bie misioni historik për ta bërë këtë gjë. Nuk po shohim të vijë një figurë nga, ndoshta sepse dhe sistemi që ne kemi ndërtuar, është i tillë që nuk i lejon dot atyre që janë nga jashtë të vinë dhe ta provojnë. Kemi parë shumë raste të tilla, të njerëzve që kanë tentuar të çajnë sistemin nga jashtë, por nuk kanë mundur dot. Dikush e ka misionin historik për ta bërë. Kur analizojmë lideret që kemi në vend ose leadershipin, është e pashmangshme analiza edhe e popullit, mentalitetit popullit që e prodhon këtë lider. Në fundit ne nuk mund të kemi, që sa të lider të importuar, sepse me sa duket ky vend nuk mund t'i mbaj, por në fundit ta lider, kjo klasë politike që kemi është prodhim i mentalitetit popullor. Nëse të futemi në një analizë më të thellë dhe shohim në një këndvështrim historik, në përgjithësi ne kemi mbështetur liderët e fortë, jo liderët e drejtë, po themi. Në përgjithësi jemi një popull, tani edhe unë pjesë e popullit jam, por besoj që në histori ne kemi treguar që habishme është, por gjithë vendet e rajonit lider autokrat kanë patur, jo mbas të drejtit. Dhe të fortë. Dhe dakord, por është tjetër gjë, sepse këtë quhen lider drejtë, s'kemi pas as mundësi të kemi lider drejtë, ta dallojmë me këta fortë. I vetmi për mua, i vetmi kryeministër në historinë e Shqipërisë që ka qenë intelektual, që për mua është Fanoli, u zbua me dhunë dhe nuk ka qëndruar më shumë se sa 6 muaj në pushtet. Dhe kjo është një lloj treguesi, ndërkohë që liderët e tjerë, edhe këta që kemi tani 2 kryetar partie, njëri e ka filluar arsimin e lartë shkollën në 93-shin e ka përfunduar 2005-ën, tjetëri ka përfunduar arsimin e lartë në universitetin për artën kohën e socrealizmit, ndërkohë që nga zogu e tjerë, mos bëjmë analizën e gjithë, po themi, drejtuesve të shtetit që kemi pasur. Për mua vetëm Fanoli është ai që vërtet meriton të quhet intelektual dhe në fakt ai u zbua me dhunë nga ky popull. Pra në fundit kthehemi të shpreha klishe që çdo popull ka qeverinë që meriton, edhe që lideri që kemi mbi krye është shprehje e popullit e mentalitetit popullor. Nga ana tjetër, 2 kryetarë të partive të mëdha që kemi kanë propozuar njëri lindje, tjetri Republikë e Re. Pra të dy në një farë mënyrë kanë nëpërmjet sloganit tyre kanë propozuar që do ta shkundin, do ta ndryshojnë po themi sistemin ose jetesën e shqiptarëve dhe përmirësojnë etj. Për mua kjo është e vështirë edhe për një vend vogël si Shqipëria. Në fundit lideri është pjesë edhe e kombinacioneve rrethanore,
Unë duhet kujtoj rastin e Gjukanovic për shembull në Malin e Zi, i cili një nga njerëzit po themi që është akuzuar ndër vite, ndër dekada si nga njerëzit më të korruptuar të këtij vendi. Ai për shembull bën një qendrim gjeopolitik pro-europian, edhe është aty ku është. Gurevski pati një moment që lëvizi nga, prandaj edhe prodhimi i liderit, prandaj them është ndoshta për një zgjedhje të vetë, shumë kombinacione. Për zgjedhje të vetë gjeopolitikës, për të ruajtur stabilitetin në rajon në raport me demokracinë dhe kjo i ka prodhuar. Ndoshta ajo ka interesuar më shumë brenda pallatit këtë qetësi fare shkurt që ta mbyll, domethënë për politikanët që kemi. Kthehem pak në histori. Në vitin 91, në prill 91-shit, në një protestë në Shqipëri, në Shkodër, u vran 4 veta. Askush nuk u dënua. Ministri i Brendshëm i asaj kohe është sot kryetari i parlamentit. Në vitin 2011, këtu në një protestë në Tiranë u vran 4 veta. Ministri i Brendshëm i asaj kohe është sot kryetari i Opozitës. Të dy këta do jenë nesër në orën 11 para njëri tjetrit në protestë, njëri kundër tjetrit. Njëri në sallë kuvendit, tjetri jashtë. Prandaj ne duhet fajsojmë liderin dhe liderët në përgjithësi dhe klasën politike, por duhet pashmangshmërisht ta lidhim këtë me mentalitetin e njerëzve që i prodhojnë këta liderë. Denis, ky është moment historik. Vetë akti pa precedent i opozitës për dorëzimin e mandateve duket se ka sublimuar nevojën o sot o kur. Gjërat duhet ndryshojnë. Sot fatet i kanë dorë Edi Rama dhe Lulzim Basha. Janë liderët që mund ta bëjnë diferencën. Mua më duket e gjitha artificiale, me thënë drejtën. E gjithë kjo historia, do më thënë edhe të besosh që po ndodhë një gjë reale brenda kësaj klase politike që mendoj që është e njëjta strukturë, vetëm thjesht janë po të njëjtët me të njëjtën mendësi, ndryshon vetëm qëllimi se si do qasen ndaj gjës, pra është gjëja, ose po them janë ca idut që duan të vjedhin një bankë. Ca janë më të shkathët e vjedhin bankën më shpejt, ca janë të mërzit që ja vodhën këta bankën, që ta bëjmë më të thjesht për njerëzit në qelë. Po gjithë qëllimin e kanë që të vjedhin bankën. Pra në gjithë këtë histori, ka dhe ca moralist, që besojnë vërtet me idealizmin e vetë, se kanë për shembull një lider. Tek PS-ja besojnë që Rama është lideri i dur, tek PD-ja besojnë që Basha është lideri i dur. Çështja është që në ndryshim nga njëri tjetri, Basha është lideri i vënë, Rama është një lider i ardhur dhe ka kredenciale më të forta publike se sa Basha. Basha duhet provohet për këtë gjë. Deri tani nuk ka publike të karrierës brenda partisë. Politike dhe publike në raport me zgjedhjet. Zgjedhjet, okej. E pra. Zgjedhjet sigurisht vun çik pyetje kështu gjë. Tani çështja është që unë them kështu që o i fiton zgjedhjet ose i fiton zgjedhjet. Sebebe ke sa duash që të justifikosh. Gjithmonë ka pas sebebe në Shqipëri që të justifikosh zgjedhjet. Në qovë se kryon frym, nuk ka manipulator që të kthej popullin nga pas. Nuk bëhet. Nuk ky është mendimi im, ndoshta jam gabim. Pra në qovë se të ndjekin njerëzit, të ndjekin dhe pik. Po nuk ka drog, po nuk ka armë, po nuk ka asgjë që mund të ndaloj bindjen e njerëzve që ti je një njeri që duhet shporr nga pushteti. Apo e prodhon Basha këtë, do ta shohim. Unë kam dyshimet e mia. Përse? Sepse Basha vendos vetë të ndjekin mandatet dhe pastaj pyet këta do t'i heqin mandatet, po ti vendose që do heqësh mandatet. Ai mund të konsiderohet dhe një akt. Edhe do i thonë ata që s'do heqim. Po tani kjo që Michel nuk rri. Pra në gjithë sistemin nuk rri, sepse Basha zgjedh këta deputetët. Se Basha bashkë me Ramën kanë bërë një sistem skandaloz që nuk ka meritokraci politike. Ajo është e vërtetë. Pra, po jo, po këtu fillon pra çështja. Në fakt ka një ironi me faktin kur thuhet edhe do dorëzojmë mandatet, po kjo vlen për çdo lloj mandati kur dihet që listat i hartojnë vetëm. Po kjo pra është ironia. Unë t'jap ty mandatin dhe unë po them ty, a do ta heqësh ti mandatin, po unë ta jap, unë dhe ta heq. Ai do akuzohet për të kundërtën, nëse nuk ta bënte këtë proces. Pra nëse do ditë lideri dhe thoshte unë e kam vendosur dhe ne do unë po i ndaj proceset. Do akuzohet për të kundërtën. Ka dhe një element tjetër se mirë është që ta ofrojmë vetëm që ta ndaj. Sepse nuk janë vetëm tjetër diskutimi a është mirë që i dogje mandatet, dhe është gjithë tjetër diskutimi se si dhe kush dhe pse i dogje mandatet. Procedurën e djegjes mandateve dhe po e, të themi një farë mënyre, po e zhvlerëson atë, duke thënë se nuk ka sens kjo procedura formale demokratike brenda partive, sepse nuk ka demokraci brenda partive tona. Tashi që s'ka demokraci brenda partive tona, nuk është vetëm faji i liderëve të partive tona. Se ne është pak e vështirë të kesh lider 100% prodhim vendor në Shqipëri, pa ndërhyrjen e atyre që vendosin kush do jetë lider këtu, edhe se si do jetë, si do performoj ky lider. Edhe u pa edhe sot kjo. Do të thuash ndërkombëtarët. Po gjithsesi absolutisht. E nëse ne kemi këtë sistem politik sot, Denis, e kemi edhe me, të themi, një farë mënyre me një lloj hosteni orientues nga të tjerët. Edhe nën tolerancën e disa të tjerëve.
ata që tolerojnë ose nuk tolerojnë, që i frymë bilbilit, ose i bjen telefonat. Ta transferosh fajin tek ndërkombëtarët prapse Bashkëfajtor janë, po nuk jo, janë këtu ka një ata pyetje. determinantët. Nëse nuk është populli dot, sepse zgjedhjet janë kaq të kontestuara, janë të pabesueshme. Nuk janë ndërkombëtarët, unë nuk besoj në një proces vetë mjaftueshëm demokracisht partijake. Vendoset demokracia dhe siç thot Basha, që ne nuk po luftojmë për pushtet, Basha duhet propozoj menjëherë rrëzimin e kodit aktual elektoral dhe të rikonceptohet i gjithë kodi, të hapet mënyra, forma që të konkurrojnë njerëzit. Së dëgjuar deri tani opozita. Pra, ka një tentativë për ta vendosur. Unë ndoshta e kam konceptuar të gabim. Ta artikuloj pra opozita, ta artikuloj të gjë. Të ikim nga ky kod që ka fut horrat në parlament. Nuk është vetëm kodi problemi. Këtu të ke një seri institucionesh tipo shikon dhe reforma në drejtësi me atë imponim të tmerrshëm nga ndërkombëtarët ka këtë produkt. Mua më duket sikur opozita, zoti Basha, me këtë tërheqje e ka vënë Ramën përballë shqiptarëve. Kjo është betejë tjetër pastaj. Kjo është betejë skeme. Këto vendim duhet i kërkoj Basha apo duhet i kërkoj Rama? Pra, gurin e provës në këtë rast, barën e provës e ka Basha apo e ka Rama? Sonil, ti e çon tek loja. Kjo është lojë, se kush e fiton lojën a Basha apo Rama, për mua kjo s'ka rëndësi fare sepse dikush do fitojë nga këta të dy. Për mua kjo s'ka. Kjo është e rëndësishme që thua, pra është lojë për ty. Po kjo është lojë, po natyrisht më është lojë. Prandaj edhe Rama tallet shpesh me Bashën, sepse Rama e di se çfarë është Basha në vetveten e vet. E di shumë mirë më çfarë është Basha. Po pse më Basha nuk e di që ka ca partia aty rreth e qark që kanë bler vota, s'po them që pas ka bler PD-ja, po e marrim që PD-ja s'ka bler kurrë vota dhe s'ka manipulu. Po ca parti tjera aty nuk kanë bler kurrë vota, po Basha me këta pra është. Basha po pretendon tani që do sjelli, do bëhen të mirë këta djajt. Pra sot dje ishin djaj, sot do jenë engjëj këta. Si u bën këta engjëj? E kuptoj se si Ermal, lojë është lojë se kjo është shumë e rëndësishme. Domethënë, ky moment ne vim në akte të tilla të praprecedente të fuqishme në një moment historik, pastaj mos të abstragojmë dhe nga njerëzit, nga pjesëmarrja që ishte në miting, dhe në fundit jetë sërish një lojë, ne kemi një precedent të 2017-s kur dy lider dandorën po nuk dha asnjë produkt të rëndësishëm për shqiptarët. Jo, dha produkte. Për demokracinë. Dha produkt për ata. Këtë dua të them pra, nuk dha produkt për ne, për ata po. Është lojë, Ermal? Këto janë strategjitë politike, mund ta quajmë lojë, mund ta quajmë çfarë duam, valle etj, tango. Po kështu funksionon politika në Shqipëri, domo. Ka një lloj agresiviteti tani që mendohet që do përball situatën ose mënyrën e qeverisjes vendit e tjerë. Nuk shoh se çfarë mund bënte tjetër domethënë zoti Basha, sepse ka shumë para 10 ditësh, sa ishte 2 javë, 3 javë, kur doli këtë çështja e shkuarjes në parlament, ku njerëzit thonin pse shkuat, sepse po shkonin për që mos digjeshin mandatet pikërisht. Në 20 dhjetor bën rinovimin të mandateve, e vërtetë. Dhe si afërsisht domethënë. Ka qenë kohë e protestës studentëve. Po, domethënë aty e kritikuan PD-n pastaj edhe zotin Basha saktësisht për të kundërtën e kësaj, që pse shkuat dhe mund të kishin lënë të digjeshin mandatet. Tashi po digjen mandatet. Dhe duket si një lloj pavendosshmërie e zotit Basha, a duhet ta bëj as duhet ta bëj këtë gjë. Momenti ku është tani kështu si po shkojnë gjërat, ai ka vendosur që ta shtojë edhe më tepër atë peshën e asaj se çfarë është në lojë. Do të thonë tani se nuk është se ka çat humbin e gjë të madhe. Do të thonë nëse gjërat funksionojnë, vazhdojnë të funksionojnë kështu siç kanë funksionuar deri tani, është e qartë që PD-ja nuk është se ka një shans të madh për të ndryshuar rezultatin zgjedhjet e ardhshme. Dhe nuk ka nevojë. Sidoqoftë që të vinë ato, të parakoshme apo Po, patjetër, domethënë i vetmi shans do të ishte që të bëhen zgjedhjet ashtu siç duhet. Por prap ka një problem këtu. Sepse nuk do të mjaftonte. Dhe mendoj që është një lloj kalkulimi dyfisht, domethënë nga ana e Bashës besoj, që kjo lloj mënyre të vepruarit nuk është thjesht për të garantuar zgjedhjet, është edhe për të krijuar një lloj mobilizimi rreth PD-s, domethënë për ta ngritur PD-n si një lloj, se s'po them frymë, se frymë është fjalë shumë e madhe, për të krijuar frymë duhen shumë gjëra, po të paktën për të krijuar një lloj mobilizimi, për të kujtuar njerëzve që ekziston PD-ja në radh parë. Art lideri mund të quajmë atë. Po, sepse në 2005 për shembull Berisha e krijoi këtë lloj fryme. E krijoi sepse ishte akoma i papërdorur pjesërisht. Kjo ishte teza Berishës, ëh? Domethënë Në fakt në protestën e fundit, në perceptimin e njerëzve, lider është konsideruar jo Basha apo Berisha. Jo, po flasim për mandatet. Për mandatet ka qenë artikulimi i Berishës. Po edhe si hipotezët, do me thënë, shikoj reagimin e përgjithshëm. Nuk duhet bëjmë diversion të kjo pjesa se s'është mirë leadershipin me pushtetin aty. Jo, meqense the është ide Berishës. Ka qenë teza për po themi djegën, po dorëheqjen nga mandatet, ka qenë periodikisht
e Berishës. Që në kryet herës, shumë është i pari që ka artikuluar. Ka qenë i vetëm fakt dhe nuk është mbështetur aso ndoshta ishte pak e parakoshme atë kohë. U duk si e parakoshme, u duk si refraktare, si shumë e egzageruar, por erdhi në fakt tek... Në kohën kur zgjedhur kryeprokuroria. Erli. Prej gati një viti, pra më shumë se një viti. Po, mbaroj Ermali, mbaroj. S'ka problem. Ajo që po bën tash po marr një analogji, po doja përpiqet të krijoj një lloj gjendje elektroshoku. Nuk e vështirë mbaron, nuk funksionon më zemra e njeriu, ti fut një dridhje të fortë aty që ta vesh në mënyrë mekanike. Ne të kujtosh zemrës punën e vet praktikisht, po pa bërë një lloj ndryshimi tek smundja ose problemi që e kanë çuar zemrën deri në pushim. Do thënë, në rastin konkret të gjë po përpiqet të bëj. Dhe nuk mjafton kjo sepse problemi që ka PD-ja mbetet po aty. Do thënë, nuk mjafton vetëm ti çosh njerëzit ty kujtosh, hajde dilni se po ju japim një shans që dilnin protestë, për ndryshe s'do dilnit. Do më njerëz thjesht s'kan as më PD, as më person, s'do dalin në një protestë sepse s'ja humbush mendjen asnjëra. Po doja përpiqet t'ju ofroj këtyre një platformë, një çfarë do. E konsideron se problem të brendshëm të PD-s gjithë ato pjesëmarrje Ermal që ishte në atë protestë. Se nuk abstragojmë dot nga ajo. Jo, pjesëmarrje po ne kemi parë pjesëmarrje, kemi pas para 5-6 vitesh, kemi pas të sheshi. Ke njëri shesh bështe mitingu i PD-s, ke tjetri bështe mitingu i PS-s, dhe po ti merre numrat i krahasoje, dilin që ishte gjithë Shqipëria aty e ndarën dy pjesë. Do të thënë kjo pjesa pjesëmarrjes është tjetër gjë. Është absolutisht përtej pjesëmarrjes, mua më duket që është e qartë që njerëzit në këtë vend nuk janë të kënaqur me qeverisjen. Problemi është që nga kjo lloj situate nuk mjafton për të prodhuar një qeverisje alternative të mirë. Do duhet diçka tjetër. Në këtë lloj apatie kur janë njerëzit, në këtë lloj klime ku votat mund të blihet, dhe njerëzit i blejnë, qofse nuk shohin dallim, qofse shqiptarët e shesin votën edhe e shesin çfarë lloj gjëje që të kenë, domethënë pa pikën më të vogël të problemit, jo të gjithë kuptohet për një pjesë. Një pjesë tjetër janë të lidhur me klientelizëm, nuk e çajnë kokën fare se ku rrokulliset Shqipëria. E kanë hallin thjesht për vendin e punës që do marrin ose një tender ose diçka. Domethënë në këtë lloj situate, e vetmja gjë që do ta nxirrte vendin do ta rivendoste në brazat e duara, do t'ishte një lloj frymëzimi, një lloj fryme, po i shmangem gjithkohë se termin frymës sepse është gjë shumë e madhe, domethënë. Ajo është përdorur edhe tek Obama kur erdhi në pushtet, është fjala që përdoret në diskurin, është gjithë pranuar tani, nuk e thot amerikanë, do ta themi dhe ne. Një gjë tjetër e madhe dhe kuptohemi në distancë. E di. S'mërri fare në të njëjtën fjali me PD-n, termi koncepti i frymës, domethënë sepse nuk më duket se ka krijuar frymë. Do të njerëzit sot po presin, janë të dëshpëruar, po presin që dali dikush, sepse nuk e bëjnë dot të gjë vet. Po presin dali dikush të shpëtojë kështu deus ex machina. Dhe këtë bisedë prandaj po e bëjmë, a jemi në kërkim të liderit, a e kemi liderin. Po ky është problemi, se nga njëra anë ne duam që të na shpëtojë një lider nga jashtë, nga ana tjetër ne vazhdojmë dhe funksionojmë elektoralisht ashtu siç nuk duhet të funksionojmë. Erli, vetëm shkurt se kam publicitetin, po... Shiko, unë mendoj që ne jemi një situatë shumë specifike, jemi para zgjedhjeve të pushtetit vendor. Kështu që është krejt e kuptueshme dhe jam dakord me atë që tha Ermali, që është krejt e kuptueshme kjo tentative e liderit të opozitës, kreut të opozitës, për ta tensionuar në një farë mënyre, për t'i dhënë trajta nota më të larta politike në një procesi që është administrativ në fundit. Madje unë kështu e shoh edhe lëvizjen nga ana e kundërt e kryeministit Rama, i cili praktikisht të qeverinë e tij në dhjetor mos gaboj e bëri qeveri teknike, ministri i jashtëm, ministri brendshëm, ministria e kulturës, e financave, pra gjysma e qeverisë, postet më të rëndësishme janë me njerëz teknik. Ata janë politik sepse janë emëruar nga kryeministri, por nuk janë burim partijak. Pra në një farë mënyrë Edi Rama para zgjedhjeve tenton ta shfryjë këtë tension, duke vendosur njerëz pothuajse të panjohur, që mos ketë goditje, po themi politike nga opozita, dhe e kundërta, në një farë mënyre opozita i hët benzinë zjarrit për ta ndezur situatën politike. Kohët e fundit, ditët e fundit, është bërë një analogji me vitin 2011, në protestën e janarit 2011. Në që ndodhën 2011, në fillim të janarit të këtij viti, u transmetua në televizion një video përgjim ose incizim individual, një personi, i cili pasoi me dorëheqjen e një zyrtarit lartë, të Ilir Metës, dhe me një proces gjyqësor. Nga opozita i kritikuar, por formalisht kjo gjë ndodhi. Tani, çfarë ndodhi 2 muaj më parë? U transmetuan përgjime, incizime të prokurorisë shtetit, pra të një institucioni zyrtar të shtetit, jo vetëm që nuk pati dorëheqje dhe gjyqe, por javën e kaluar, kryeministri doli në intervistë televizive dhe tha Filan Fisteku, kryebashkiaku i Durrësit, mund të kandidojë dhe 500 herë. Pra, është deri diku e kuptueshme ky frustrim që ka opozita dhe
pavarësisht ata nuk e thonë, është një lloj frustrimi që kanë edhe nga qëndrimi i faktorit ndërkombëtar, që ka mbajtur, po themi, javët ose muajt e fundit, i cili në një farë mënyrë ka bërë një sy qorr ndaj skandaleve të fundit që kanë ndodhur. Ndaj qeverive, zakonisht faktori ndërkombëtar ka bërë Eli. Le të jemi realist. Me qenë se jemi vetëm tek kjo pjesë, tek mënyra se si pozicionon, është lojë apo jo, ne nuk mund ta dimë, nuk mund të paragjykojmë në asnjë rast. Ne mund të hedhim hipoteza, por shihni pak këtë momentum kur opozita thriste shqiptarët në protestë kundër qeverisjes, kryeministri i vendit Edi Rama nga ana tjetër në Vlorë bën të këtë organizim. Shihni pak përballjen. Në të njëjtën orë, në të njëjtën ditë, por larg njëri tjetrit. Ky shesh është i pavarësisë, Florës dhe i gjithë shqiptarëve. T'japim fund qeverisë që është kapur në vjedhje. Edi Rama dhe Lulzim Basha treguan forcat përballë njëri tjetrit, por Edi Rama kishte menduar deri në detajin më të fundit takimin në Vlorë, aty ku regjia e tij solli për publikun gjithë aktivitetin e shefit të qeverisë. Por Tempora arrin të deportojë dhe të sjellë gjithçka ndodhi me 16 shkurt në Vlorë. Gjithçka nis me numrin e madh të autobusëve që kishin dërguar njerëzit për të qenë të pranishëm në takimin e qeverisë. Një kamera amatore sjell gjithë përgatitjen për takimin e kryeministrit. Më shumë se 3500 karrige janë vendosur në sheshin e Flamurit, e Tempora mëson se ato kanë shkuar të gjitha nga Tirana. Një skenografi e detajuar me kujdes, e që qytetarëve ju kërkohet të zonë vend. Pjesat e Flamurit dhe pjesat e Banka të ulën. Pritja e gjatë i ka të sajat, disa lexojnë gazetat, e të tjerë hanë fara. Siguria është thelbësore në takimin e kryeministrit, ndaj dhe snajperat janë aty. Jemi në transmetim të drejt për drejt, jam në Tempora, me Ermal Hasimen, Denis Durnjan, Murati dhe Sokol Shametit. E ndoqët edhe enka se kishim dërtuar edhe atë kronik të ballafaqimit, sepse nëse ka një gjë që është tipike në Shqipëri është personalizimi. Do me thënë, anti-mitingu i Ramës, mitingu i Bashës, mitingu i Berishës, mitingu i Monikës, mitingu i Metës, mitingu e futa Metën në kohën kur ishte politik. Ky personalizimi të iskajshëm, Erli, është një problem që ne do na penalizoj deri në fund, dhe ndoshta prej këtij nuk dalim dot edhe nga ky qerthi kultit liderit. Shiko, unë nuk shoh në personalizim që ndryshe nga po themi nga vendet tjera të qoftë Bashkimit Evropian, qoftë Shtetet Bashkuara, mos harrojmë që ne kemi president të Shtetet Bashkuara, një njerëz që ka qenë TV celebrity, domethënë ka qenë personazh i famshëm i televizionit, kështu që individualitetet në përgjithësi kanë filluar të prevalojnë ne kemi në Itali 40 kryeministrat për shembull, janë njerëz që nuk kanë ardhur nga, po themi, nga sistemi partijak, nga sistemi politik. Njëri prej tyre, Di Maio, ka qenë steward në stadiumin e Napolit. Janë të dy me gjimnaz, do më thënë parësim të lartë, edhe në fakt janë ata që luajnë fijet, po themi, të politikës italiane. Prandaj, individualiteti në një farë mënyre ka, mendoj që jo se po prevaldon individualiteti, personalizimi. Po, nuk besoj që nuk shoh diçka të pazakontë në krahasim, fjala vjen me 10 vite më herët në Shqipëri ose 20 vite më herët, ose po ta krahasosh me vendet tjera, qoftë me standardet e Bashkimit Evropian ku ne synojmë të arrijmë. Problemi për mua nuk është sepse këta liderë, nuk e di, bëri miting, Lulzim Basha do jetë, po themi, shining star i atij mitingu, po kështu dhe në Vlorë, e mbajti Edi Rama, kryeministri. Nuk kam një merak, nuk është ky shojnë të tillë. Për shembull, dëgjoja në protestën e fundit, nuk jemi dakord me këto që po bën qeverisja. Ne ka sjell shpirtin më të hundës, por ne nuk shkojmë as në mitingun e Bashës, sepse është, domethënë, edhe vetë qytetari nuk shë kauzën, po shë liderin. Kjo ka të bëjë me zhgënjimin, qofse qytetarët janë, po themi, apatik ose indiferent ndaj dy forcave kryesore politike, ose tre po doni, unë besoj që kjo ka të bëjë me, po themi, një lloj apatie që ekziston përgjithësi
populli ynë, edhe një lloj ndoshta zhgënjimi që kanë nga klasa aktuale politike. Por nga ana tjetër mendoj që për sa i përket liderit fort i cili e merr barkën, po themi anijen dhe rremat, edhe drejtimin dhe timonin dhe tepsini i gatuan, i bën gjitha vet, mendoj që politika shqiptare në këtë mund të ketë bërë hapa para, po ta krahasoj me po themi 3 liderët e mëparshëm të 3 partive kryesore, zotin Nano, zotin Berisha dhe zotin Meta, nga një pikpamje, ata kanë qenë shumë herë më të fortë, e kanë drejtuar formacionet e tyre politike me dorë më të fortë, edhe natyrisht më pak partitë e tyre, këto organizate politike në kohën që drejtonin këta 3 njerëz, kanë qenë, do thoja unë, më pak demokratike, si organizimi brendshëm. Kështu që unë besoj që diçka ka ndryshuar për mirë në këtë... Sokol, ka ndryshuar, nga një ranë kemi një lider të Partisë Socialiste që akuzohet se ka mënjanuar socialistët, le themi të origjinës, duke ndërtuar një sekt të tij të rilindjes. Nga ana tjetër kemi një Bash i cili akuzohet edhe nga brenda Partisë Demokratike, lidhur me mënyrën se si e fitoi, si e mbajti dhe si po tenton ta mbajë pushtetin brenda partisë. Tani për të cituar një letër këmbim të vjetër të luftës parë botërore midis ushtrisë austriake dhe gjermane, në Partinë Socialiste situata është shqetësuese, po nuk është serioze. Partinë Demokratike është serioze, po nuk është shqetësuese. Do të thënë, janë, themi, variacione të së njëjtës gjë të dyja. Unë nuk do ta shikoja me kaq shqetësim këtë çështjen e kultit individit, ose të paktën themi nevojën që shqiptarët kanë kur thrasin vazhdimisht, ose kur lypin gjithmonë të ketë një lider, të identifikohet një parti, ose një vizje, ose një protestë, ose çfarë duash ti, me një emër të përvetshëm, sepse tani po ta marrim dhe filozofike. Qoftë dhe pushteti nesër. Pushteti i Ramës, apo do jetë pushteti i Bashës, apo do jetë pushteti i... Kjo është pikë me dy presa, se nga njëra anë lidhet pak me patriarkalizmin që ne kemi si shoqëri dhe trashëgojmë etj etj, po unë nuk mendoj se ne jemi aq patriarkal sa na paraqesim këto filmat me gjakmarrje. Në një farë mënyrë ka një farë emancipimi. Më shumë, siç e thash përpara, e lidh të nevojën për lider me nevojën për një narrativ të re, për një artikulim të re dhe për një frym të re. Nuk mendoj se njerëzit i shqetëson shumë kjo, të themi, mangësia procedurale e realizimit demokracisë. Që po vidhen votat, jo s'po. Njerëzit kanë përshtypjen do ishin dakord që edhe të udhëhiqeshin nga një diktator, por të paktën siguronte punë, qetësi, mirëqenie, rregull etj etj. Dhe kur thrasin liderin, kanë përshtypjen thrasin pikërisht këto gjëra që u mungojnë. Çdo krizë në pikpamjen time, se tani jemi në një krizë politike, çdo krizë është një shans për të prodhuar një lider, se është edhe ajo aksioma e vjetër, krizat prodhojnë lider, liderët prodhojnë mirëqenie, mirëqenia prodhon mediokër, mediokrit prodhojnë prapë krizë dhe është cikël ajo. Kështu që besoj se Partia Demokratike ose themi Basha në këtë krizë të re, mund ta shikojmë ne si një mundësi që të dalë si lider ose të prodhohet si lider prej kësaj krize. E gjithë kjo do varet nga narrativa që ai do ofrojë. Narrativa është ajo që njerëzit duan. Është konsideruar se pjesë e narrativës dhe mënyra se si komunikoj përgjatë këtyre ditëve, vendosmëria, apo edhe kapja gati në gafil, si thuhet në Shqip, se s'po më vjen. Pa përgatitur. Kapja pa përgatitur edhe alatëve të tij, të cilët ndaj çështjes së dorëzimit të mandateve kanë qenë. Se këto janë manovrat vogla, nuk të bëjnë këto lider. Unë besoj se diçka më serioze që të jesh një lider i vërtet është dalësh të ofrosh një projekt alternativ, emancipues dhe zhvillues për shoqërinë. Mendoj që shoqëria jonë është ende në pritje. Si ka pas? Është çështja e besueshmërisë pastaj. Unë besoj, se kanë mungu. Një të themi projekt që ngjall besim në pikpamjen time është projekt për shtet social në një vend si Shqipëria. Okej? Kjo është bindja ime, ti mund të kesh një tjetër. Dhe përderisa në Shqipëri nuk ka ende një parashtres të një projekti të tillë, unë nuk besoj se do ketë. Basha ka bërë një shpalosje të disa projekteve. Do me thënë, qoftë edhe vetingun politik mund konsiderohet një projekt. Qoftë edhe çështja e një platforme të re ekonomike që shmang lidhjet me oligarkinë. Nuk janë mjaftueshme. Kam përshtypjen se jo. Nuk janë. Ka pas projekt në pikpamja, domethënë, Republika e Re. Se varë se është çike turbullt, se është gjetë termi e herë dhe pastaj termit janë veshur shpresat e njerëzve, ose njerëzit kanë dashur të shohin tek ai term çka kanë dashur. Edhe me shumë gjas ai që ka kriju termin se ka ditë se për çfarë
qa simbolizon vetë termi, ka pëlqim vetë për termi. Çështja është që, do të thënë, nuk mjaftojnë vetëm projektet, se projektet është shumë kollaj. Futesh online sot dhe gjen gjithë vendet në krizë sot në botë dhe gjen projekte interesante. Por çështja është... Nuk është kanë qenë këshia dhe në vigjilje të zgjedhjeve, nuk është se nuk janë ofruar... Ka projekte me kontradikta... projekte ose programe zgjedhore në 2005 kur erdhi Berisha në pushtet, kishte një platformë të vetën për ekonomisë. Unë kam parasysh në mendje edhe debatin, le ta thjeshtojmë fare, taksë shesh, taksë progresive, të paktën deri aty do kënaqemi më pak. Gjë shumë sipërfaqësore. Shumë sipërfaqësore dhe janë dhe ja rezultati. Se me që e bëtë krahasim, në 2005 Berisha nuk është se kishte një projekt madh. Do thënë, unë kam qenë vetë tek mbledhjet e kopit që u bënin, se ishin mbledhje me prezentim me kamera. Dhe një nga gjërat që shikoja është mungesa koherencës. Se tash mund ta them mas kaq vjetësh. U shikoja akoma te programi i Partisë Demokratike sot, ë? Dhe shikon këtë gjë që njëri bën një X prezantim në X fush, njëri thotë do bëjmë këtë dhe mund të jetë dhe i njëjti person ose një person tjetër që ka pjesën e dytë prezentimit, që thotë saktësisht diçka që bjen në kundërshti me pjesën e parë që u tha. Do të thënë, nga njëra anë, do të thënë Basha për shembull te programi të donte taksë të shesht 9%, që është gjë shumë e mirë për mua etj. Se para se të bësh shtet social duhet të kesh se çat ty shpërndash njerëz, por kur je vendi i varfër, përfundon si Venezuela. Mjafton mos shpërndash ato që shpërndajmë oligarkët tash, edhe shpërndaj ato. Ajo po. Me atë çfarë si funksionon oligarkët jemi të gjithë dakord. Vetëm mund të bëj një parantesë tu, meqense jemi tek projekti. Rama në 2017 hyri pa projekt fare dhe mori votë plebiscitare thuajse. Po, është vërtet se nuk e çante më kokën. Kështu që edhe kjo çështja e projektit. Jo ka një problem. Kështu kthehemi prapë te diskutimi. Ka një problem. Po ti pyesësh njerëzit se çfarë kishte programi PD-s në 2005 kur u krijua ajo fryma, asnjëri nuk ma men asgjë nga programi. Fare. E vetmja gjë ose mënyra se si u krijua ajo, u ndërtu mbi bazën e një, me që u përdor termin narrativ tu, që ajo narrativ ishte vetëm personazhi, po s'ishte fabula brenda. Do më ishte ose fabulën e barte personazhi. Ishte ideja që Berisha ka bërë që ka bërë 97 kjo ajo, po në fundit nuk e akuzonte njeri për korrupsion dhe për vjedhje, drejt për drejt atë. Okej? Do thënë, dhe kjo e ndërtonte brenda. Do Berisha ishte vetë narrativa këtu. Tani, problemi është që në rastin më vështirë dhe në rastin ku jemi ne aktualisht, nuk mjafton thjesht të kesh një projekt. Se aq më tepër kur ne kemi pas projekte dhe kemi kontradiktore. Do bëjmë taksën e shesh 9%, po edhe do i bëjmë pensionet, se di, 500.000 lek për shembull etj. Po pyet tash ti mirë, se nuk është në asnjë burimet nga do dalin, si do këto kanë qenë mangësi të vjushme. Faturat financiare kur nuk e kemi ditur. Pastaj përfundojmë nga premisa se në pres, nisem nga premisa që projekti do jetë jo koherent siç ishte atëherë. Për koherencën përmendi, koherencën është projekt jo koherent. Unë e kam parë. Po ama është e nevojshme të kesh projekt. Unë e kam parë. Edhe sikur projekti të jetë super koherent, sikur projekti të bëjë sens brenda vetes, të ketë kuptim plotësisht, të jetë i gjithë logjik nga brenda, me elementet e lidhura që s'bin kundërshti, prapë ka një problem. Kur njerëzit se shohin se kush do ta zbatojë këtë projekt, aty është problemi. Sepse personat që i keni këtu në fotografi, shumica shqiptare nuk mendoj unë personalisht, po them mendimin personal, që i din më të ndershëm se sa i di Rama. Ose që mendojnë që do të keni një qeverisje më të ndershme se sa i di Rama. Ky është problemi. Domethënë, nuk mjafton thjesht që ti të marrësh dhe të nxjerrësh një projekt. Dhe kjo është arsye pse Rama nuk u lodh fare me projekt herën e dytë. Sepse e dinte që i kishte shifra dhe nuk mendonte që shqiptarët prisnin për atin lloj projekti. Thjesht vazhdoni votoni për ne. Kjo ishte ideja, domethënë. Është shumë asgjësuese si ide. Patjetër, po kjo është situata. Dakor, domethënë me idenë që është problemi. Në situatën ku ne jemi aktualisht, nuk ka nevojë të kesh një opozitë geniale. Po të kishe një opozitë normale, domethënë kjo qeveri do kishte fluturuar nga pushteti në vitin e parë. Po ku është normaliteti i opozitës sot? Po nuk e besueshmëri pra. Nuk e besueshmëri. Ke LSI-n që ke atë kryesorin, se Denisi nuk po ja thoshte emrin, po ja them unë. LSI-n që ke partnerin kryesor sot numrin 2 të opozitës çfarë doni, domethënë, të bashkuar, është pikërisht PD-ja që e ka bërë për 2 lekë para disa vitesh. Dhe vetëm PD-ja. Më gjeni njëri që ka opinion që dali dhe ta thot me bindje që LSI-ja është një parti e ndershme që s'ka vjedh asnjëherë etj. Gjeni njëri. A ka ndonjëri këtu nga net 5 që jemi këtu që e mendon këtë gjë?
ose nga ata që janë aty në publik? Unë mendoj që ka dhe forca tjera politike aty. Dhe jo vetëm LSI-a, se po i bim qafë LSI-s kot, jo vetëm LSI-a. Ky është kompleks. Çfarë bëri PD-ja mbasi humbi zgjedhjet apo është LSI-a, është PS-ja, është PD-ja tjetër. Domethënë nuk mjafton vetëm 3-4 individ, se për shembull unë po dëgjoja tash zotrin që ishte më përpara duke fol, edhe më thën vërtetën për t'ja ilustruar atë që po thoja, po i dëgjoja me shumë kënaqësi. E dini sepse nuk është se e njoh personalisht, po fakti që nuk e njoh më bën që ta dëgjoj me një lloj parajgjykimi pozitiv, edhe po shpresoja në kokën time inshallah ky njeri ecën edhe bën karrierë dhe arrin një ditë që të përfaqësojë PD-n e tjerë. Domethënë, më mirë të jetë ky njeri që për kë? Gazmend Bardhi që po shikoja po. Ka qenë dhe ministër në... Mirë, patjetër po, në raport me personazhet e tjera të PD-s është shumë pak i njohur. Domethënë një lider tjetër që del nga PD-ja... Shikonin çfarë pikë, ne kemi arritë pika ku preferoj më mirë që të paktën mos ta njohim dikë, sepse gjithë opsionet e tjera që njohim janë problematike. Dakor. Dhe kjo do i mjafton të opozitës në Shqipëri. Çfarë ofrohet nga ana tjetër? Dhe çfarë ofrohet nga ana tjetër? Pra, të kishte disa njerëz normal, disa njerëz që i ka majoranca njerëzit normal. Pra, ti mendon që njerëzit janë më mirë me status quo-n se sa të provojnë? Stonila, ja ku po ta them, në zgjedhjet e ardhshme do votoj kundër qeverisjes, po ta them pa pikë problemi. E di pse? Do votoj, jo sepse më gjallë një shpresë e madhe opozitate, do votoj sepse mendoj që çdo qeverisje që është në pushtet duhet marrë mesazhin që kur nuk qeveris mirë, rrezikon të ikë nga pushteti. Edhe sikur përballë të ketë gomar jeshil edhe alien me tentakula, unë prap do votoj dhe për ata. Kështu erdhi Hitleri në pushtet, ose? Jo, Hitleri ka për tjera. Të largojmë të qeverisjen, ka prodhuar krizën. Hitleri ka për tjera. Prodhoi kriza, jo, ai t'japim mësim kësaj, zgjedhin sa ka shumë ardhen Hitlerit Di Majo, Trumpi, kështu kanë ardhur gjitha, të japin fund sa të japim mësim aty. Denisi? Ti kthehem pak asajt pamjes që kishim me mitingun dhe antimitingun, sepse nuk doja që të kalonte pa vëmendje e dur. Unë mendoj që po të ishte Rama, lideri i opozitës, sigurisht do ta vendoste në objektiv atë mitingu që bëri vetë në Vlorë, që e quajti takim 3952 kariget. Po do të thënë është një se kanë nxjerrë dhe shifrën e saktë. Nuk e di kush i ka numëruar, më duket Dritan Kaba kishte numëruar, kishte parë foton. Një sjellje korano-veriore moderne, domethënë korano-veriore moderne, që të çosh karriget atje, që ti strukturosh, që ta bësh kështu të bukur. Moderne korano-veriore. Ditët tona funksionojnë ata. Në një kuptim. Po kanë histori, kanë pas dhe proverba të lashta. Ata e dinë që kanë fituar dhe kampionatin botror. Kështu që dhe që janë populli më i lumtur. Dhe që janë dhe populli më i lumtur. Siç e thonë, janë këto Barcelona që tregojmë ne, kupton? Sigurisht Barcelona janë vërtet. Dua të them këtë gjë që Okej, tani s'po lodhem që të gjej një shtet tjetër për analogji, po më lërë që ta mendoj që Korea Veriut është keq. Megjithëse është mirë. Po bëjmë një marrëveshje fjale. Për Korenë e Veriut. Për Korenë e Veriut. Okej, pra dua të them që Rama ka dalë komplet jashtë kontekstit të vetes vet, me këtë që po përfaqëson. Sepse po e bën nga deliri i pushtetit, nga arktimi me pushtetin, nga humbja esencit me pushtetin, unë nuk arrit dot, po ky nuk është Edi Rama që do ishte në të vërtet në opozit. Pra, se si do e shihte Edi Rama veten e vet, kur bënte këtë takimin në Vlorë, unë besoj që do ishte një Edi Ram tjetër ai që do e bënte cop Edi Ramën në Vlorë. Thënë kjo, Rama u kompleksua dhe nga fakti i dyndjes së protestës së opozitës. Pra, çfarë dua të them me këtë gjë? Me idenë e frikës se po mblidhen ata shumë, hajde bëjmë dhe ne tani një miting. Dhe ky është kompleksim. Po pse duhet ta bësh ti këtë gjë? Po ç'është kjo lojë e shëmtuar me numra, me sheshe, se mblodha unë kaq, po ti do mbledhësh. Madje kjo më bën të mendoj që ne nuk vojmë nga kulti i liderit, po i turmave. Po bravo. Dhe këtë doja të thoja. Domethënë, kjo është çështja më primitive që ne kemi në mendim. Po pse më me turma do matet kjo punë me dele, që sa dele dolën, sa kam unë, sa keti. Po mos e kjo matet me kuti votimi. Prit ditën e votimit dhe tregoje forcën aty tek kutia votimit. Nëse ti pretendon që kundërshtari jot po thot se është më i fortë, lëret mendoj që është më i fortë. Kur të vi dita e votimit, aty zbardhet. Po si duhet shkosh ti në spiralen ose të fut kundërshtarin në spiralen e vet? Jo, pse krijon efektin e lokomotivës. Është ideja që njerëzit kur shohin që ky ka premisa të jetë fitues. Në Shqipëri jo. Efekti lokomotivës ndodh gjithë botën. Unë mendoj që ne nuk jemi si gjithë bota, se po të ishim kështu siç jemi, Michel. Kjo është shumë keq për rastin konkret. Janë ca ligje elektorale që funksionojnë kështu. Po në Shqipëri nuk ka ligje elektorale ndërkohë. Domethënë nuk ka koncept elektoral, po them. Modele. Po themi kështu. Pse? Sepse shqiptarët janë ata njerëz që nuk dalin protest. Nuk dalin, janë keq, po nuk dalin protest. Po kur vjen puna tek vota, në mënyrë
shumë intuitive, madje unë them edhe të zgjuar, të bëj një lloj kputje që ti nuk e mendon fare. Kështu e kputën Fatos Nanon, kështu e kputën Sali Berishën dhe kështu e do e kputin dhe Edi Ramën. Pra nuk do ta rrëzoj Opozita Edi Ramën, do rrëzoj Edi Rama, Edi Rama. Nëse bëhen zgjedhjet nesër? Nëse bëhen zgjedhjet nesër, Edi Rama fiton prapë. Erli, për ta përmbyllur, Denisi shtroi një hipotezë që lideri i ardhshëm e vendos vetëm vota. Nuk shikon më asnjë, më shkuptova, nuk shikon asnjë. Unë dua ta çoj tek vota. Megjithse vota është e komprometuar për atë që tha dhe Sokoli dhe diskutuam gjithë këtu për perceptimin se çfarë ndodh me votën në Shqipëri, domethënë. Mendoj që shqiptarët në përgjithësi besojnë që kjo klasë politike është e gjitha e korruptuar. Pra nuk ka garë këtu kush është më pak i korruptuar, sepse në fundit edhe ai që është sot kryetari i Opozitës ka pasur një akuzë zyrtare nga prokuroria e përgjithshme për shpërdorim detyre. Po kështu edhe po të lexosh raportin e OSBE-s për pasurinë e Edi Ramës. Një argument ke brendësi argumentit tënd. Se thash Edi Rama, Edi Rama fiton se është më karizmatik kundër hajdutët që kemi sot në politikë. Pra në koncept ja vjedh vëmendjen njerëzve me mënyra dhe forma të veta. Se vjedhim në formë më dinjitoze. Jo në formë dhe përmbajtje. Ky ka formën më të mirë të mundshme për t'i marrë vëmendjen njerëzve dhe për t'ia vjedhur vëmendjen njerëzve në raport me konkurrentët e vet brenda llojit për të vjedhur pushtetin. Se çfarë i provom pushteti? Tu jemi vetëm tek cipa, sepse në përmbajtje skandal pas skandali, ajo që tha Ermali, ky lloj imuniteti që ne kemi krijuar ndaj faktit që çdo projekt partneritet publik-privat i shoqëruar me skandale, institucione të bllokuara, etj. As mungesa e ndëshkueshmërisë i bie që ne Ramën ta gjykojmë vetëm për show. Çdo lloj opozite normale, me kredenciale shumë normale, do ta rrëzonte nesër, nëse më pyet. Nesër e rrëzonte. Edi Rama, sepse Edi Rama ka rënë me këto skandale që ka bërë. Problemi është që pikpyetje. Pikpyetje. Shko, mendoj që zgjedhjet e ardhshme do jenë ashtu siç po i projekton Opozita, pra një lloj referendumi për të matur besueshmërinë e qeverisë dhe të kryeministrit. Dhe unë thjesht e shoh votën e shqiptarëve, për hiq të asaj pjese që e shet dhe e blen votën, po në përgjithësi, me gjendjen financiare ekonomike të tyre. Pra ne do kemi mundësi të shohim nëse shqiptarëve u ka ardhur në maj të hundës, njësoj siç i erdhi në vitin 2013 me kryeministrin Berisha për ta rrëzuar Edi Ramën. Pra unë nuk besoj që pra është ajo që thot Denisi, Edi Rama mund ta rrëzoj vetëm Edi Rama dhe kështu ka ndodhur historikisht në këtë vend. Dikur kemi pasur, kujtoj, një kryeministër që një pjesë buxhetit të shtetit e linte në kazino. Tani sot kemi një kryeministër i cili erdhi në 2013 me projektin luftë kundër luftë marrëzisë dhe trafishoi pikat e basteve të kazinove në këtë vend. Prandaj këtu edhe kjo gara e keqja më e vogël është shumë e vështirë për ta gjetur kush është e keqja më e vogël e keqja më e pak. Por besoj që secili do bëj llogaritë veta dhe këtu un kam një vrejtje, po themi, për sjelljen e elektoratit shqiptar në vite, sepse i mban këta njerëz ta politikan nga 8 vite. Ne nuk shpëtojmë dot nga ata, por të paktën mund t'i japim mesazhin që ta ndryshojmë pushtetin, ta bëjmë rotacionin çdo 4 vite. Këtë gjë kam thënë. Në fakt do ishte mirë. Dhe në vitin 2013. Për të mos lejuar këtë ndryshje, ta bëjmë në momentin që identifikon ta rrëzosh më herë. Po sigurisht, në atë rast. Meqense jemi këtu, doja më nxjerrni në totem pak, se merr mendja nga që kam edhe 20 shkurtin, historinë e 20 shkurtit, edhe fakti që hija e asaj që ndodhi në një farmase edhe nga të ftuarit që unë kisha në studio, vazhdoi të mbizotroj. Pra shqiptarët për shembull vazhdojnë të mbajnë lider të fortë që përqendrojnë shumë pushtet. Ndoshta bazat e krahasimit nuk janë mondamo, por doja të bëja një ushtrim shumë të thjeshtë. Pasardhësi. Në regjime totalitare është e pamundur të mendohet për pasardhës, sepse është vetë sistemi që automatikisht nuk e prodhon dot. Jemi në një regjim demokratik. Nëse do të flisnim sot për një pasardhës nga Fatos Nano tek Edi Rama, nga Edi Rama, kush mund të ishte, dua nga secili nga një emër. Pas Edi Ramës, kush mund të ishte? Lider i ri. Besoj që rrjedha logjike është që në kryet Partisë Socialiste tjetër Enveliaj. Koli? Është shumë e vështirë për mua që të përgjigjem për këtë, sepse praktikisht nuk mendoj se, me thënë, lideri është emër i përveçëm. Nuk mund ta them dot. Vazhdoj të jem konsekuent me atë që thash fillim, që lider dhe meritor për të qenë lider ose udhëheqës i një vendi është ai që do të ofrojë një projekt të ri.
nuk mundem, nuk shikoj askënd. Pas Ramës nuk shikon asnjë. Nuk shikoj askënd. Denis? Edhe unë nuk shikoj askënd pas Ramës, sepse Rama... Pas Ramës është Rama? Jo, pas Ramës nuk shikoj askënd, sepse Rama i është imponuar Partisë Socialiste. Mi fjali ka detyruar ata që ta duan. Momentin që Rama nuk do jetë, nuk dihet se çfarë do të ndodhi me Partinë Socialiste. Në këtë sens e kam. Pra... Këto thatë për Berishën, Kuriko? Dhe në fakt, është po dëja se si po shkon pas Berishës, po duket me fjallë që është në një... Asimja? Prajsa pyetje është thjesht çështje probabilitetesh, probabiliteti më të lartë aty për ta pasur Ramën e ka Velia, paktën kështu siç janë dhënat sot. Po, me probabilitete, nuk i kam hyrë analizës së thellë. Doja se ndrova mendje, kam një ide, unë shikoj pas Ramës, shikoj kandidaten më të fortë, shikoj Dua Lipën. Dua Lipën? Po. Dhe thënë me këtë zhvlerësim që ka këtu politika, me këtë de-ideologjizim, me këtë shndrim politikës në një Kurtin, sepse shpreu dhe ambicien e tij dhe foli dhe për pranverën shqiptare. Nuk e shoh. Po shikoj realisht një dikën nga showbizi. Shkove deri te Dua Lipa me 2 gremi nuk më duket keq. Më thoj Erli? Jo, një gjë është e sigurt që kryetari i ardhshëm i Partisë Socialiste do jetë ai që do caktojë Edi Rama. Ai që do caktojë Edi Rama. Prandaj në sisteme totalitare zakonisht është ky lloj perceptimi. Kalojmë dhe tek ana tjetër. Kalojmë tek nga Berisha tek kam zgjitur pasardhësin, po të shikoni është përzgjedhja që i ka përzgjedhur librin e Kadares, pavarësisht se nuk është konteksti i njëjtë, por në thelbin e tij. Okej, pas Berishës, meqense nuk deri akoma në totem. Pas Berishës është Basha, pas Bashës apo Bashës i duhet dhënë ende mundësia për të bërë kryeministër i vendit? E shoh parakoshme, domethënë nuk mund të them, nëse duhet përmend një emër, mund të them vetëm që pse jo një femër në krye të Partisë Demokratike, po nuk Koli? Me që i lam Dua Lipës Partinë Socialiste, e themi Rita Ora tek Partisë Demokratike. Denis? Vazhdo. Qeshin tek regjia. Denis? Tek Partia Demokratike, s'di çfarë them se Koli na bllokoi të gjithë tani në këtë pjesën e... Nuk i gjen dot sfidan të ridë. Jo, domethënë... Realisht, i takon Bashës të vazhdojë dhe të presi mandatin e tij apo të synoj mandatin si kryeministër? Një lider LGBT, nuk i dihet, domethënë... Një lider? Ke hipotezat e alternativave sofizme, mund të ketë dhe një LGBT. Jo, nuk po e them këtë thjesht se po dua të provokoj, po unë po dua të them që po të shikosh ka një bjerrje të cilësisë politike të liderit në të gjitha partitë politike në Shqipëri, po se po flas edhe në Perëndim. I përmendëm pak përpara, liderët e Italisë janë njerëz të ardhur, ku diun nga të kaluara fare modeste, pa arsime etj. Ka filluar që me Berlusconin historia. Edhe po vjen drejt asaj dhe kjo vjen për një arsye shumë thjesht. Lideri i një partie politike në, të themi, në neoliberalizmin e vonë ku ne jetojmë, nuk ka nevojë të jetë një lider, i vërtet. Që të ofrojë diçka, është thjesht një administrator, ecën vetë, është në autopilot. Vështirë të akuzosh të 5 stele për neoliberalizëm. Mund të them populizëm, po okay. Denis është shumë shkurt se jam në mbyllje. Ka lidhje me neoliberalizëm. Ta thotë dhe Asimja, pas Berishës Basha. Korea në veriore do na nxjerrësh neoliberal, se i dolëm gjithë çast pëlqetu janë neoliberal. Kina dhe Korea e Veriut mos të duken ty... Mos mi bini nga Kina për përgjigjen që kërkojnë nga Asimja. Asime pas Berishës Basha... Pas Bashës vjen Berisha. Pas Bashës vjen Berisha? Po, po. Mirë, dakor, nuk e di. Denisi doje të shtoje një... Thoja që vërtet, do më që mos të kalojmë nga këto notat e humorit, po është shumë e rëndësishme që PD-ja të bëhet Partia Demokratike e ndjeshme për të gjithë ne. Shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme. Do më thënë, është e nevojshme Partia Demokratike. Partia Demokratike, jo me aleatët, por Partia Demokratike, Dhe ne duhet kemi vërtet ndjeshmërinë e saj politike, jo me artifica, jo me paterica. Megjithatë nuk duhet të abstragojmë. E fundit Erli do ta mbyll me ty. Nëse Sokoli bie dakord, unë do propozoja Bebe Rexhën në krye të LSI-s mbas. Në fakt. Dhe shtu plotësohet kuadri. Përtej shakas. E para njëherë falenderoj Hasimen, Dyrnjan, Shametin dhe Muratin, miq shumë të mirë. Më duket pak e çuditshme ky lloj debati kështu kaq i ëmbël, shpeshherë me nota humori, pa përplasje dhe pa ulërima dhe pa britma. S'na leti se ne nisëm me Koren, po. Tani, ju thash mos më bini nga Korea dhe nga Kina për të më bërë debatin për Shqipërinë. Se foli me nxjerr Koren e Veriut në Dua Lipa aty, por në fakt faleminderit sepse është
Ajo që po na mungon me zvedi është nuk dëgjohemi. Flasim dhe nuk dëgjohemi, kështu që faleminderit që jeni tillë si jeni. Jo pa qëllim unë diskutova me miqtë e mi çështjen e kultit të liderit dhe për një arsye, meqense nesër do të jetë kremtimi një dite të rëndësishme, e cila ka të bëjë me rënien e shtatores Enver Hoxhës. Janë dy protagonistë të rëndësishëm të asaj dite, të cilët më pas vijuan edhe karrierën e tyre politike. Por ne i pyetëm jo vetëm për mënyrën se si e kujtojnë atë ditë të rëndësishme, por edhe çfarë do të thoshte në simbolikën e psiqikës kombit shqiptar në atë moment rrëzimi i kultit të Enver Hoxhës. Dhe nëse ka ende hijet kulteve që enden mbi qiellin shqiptar. Meritan se ka dhe Blendi Goxha. Faleminderit.